Rami që dashur të televizionit publik të Kosovës, jemi drejt për drejt me emisionin AS, emisionin qëndror të sportit në RTK me këtë edicion të parë, që u rikthye sonte pra edicionin e parë për vitin 2022, me skenografi të re dhe me siglen re si që pat edhe në hyrje. Se pat edhe në grafika, dhe resa t'ja marim dorën, sepse është komplet një vizion i ri që kemi krijuar për ta filluar 2022-ën me shumë projekte të zrat do t'i ketë Radio Televizion i Kosovës deri në fund të vitit dhe dihet për artë parë edhe në Glob. Fundi i vitit do t'jetë me kampionatin botëror që është vendosur tash dihet arsye pse është vendosur në fund të nëntorit dhe në dhjetor. Por ka kohë drejt atëherë, është vetëm janari. Kështu që do të kemi një rrugëtim shumë të gjatë për gjatë muajve të tërë, gati në shoqërimin tonë të përjafshëm përmes edicionit javor, pa harruar edhe formatin që kemi filluar Alba për javën e kaluar, formatin e ri të takimeve tona të përditshme përmes tashmë të emisionit që quhet Sport Plus. Po padyshim, Sport Plus ka startuar realisht të hënën, ku unë bashkë me kolegën Florina Latifi ju shoqërojmë nga hënën të premt nga ora 19:00, pra termini nuk ka ndryshuar, vetëm skenografia dhe disa detaje tjera rubrika, të cilat po besoj që keni patur mundësi të sheni edhe gjatë javës. Dhe jo vetëm skenografia, por edhe përmbajtja, atë që e njohin në botën televizive, kontenti i asaj që ka do të ketë për çdo javë, emisioni AS dhe në cilin do të debatojmë, do të shtjellojmë, do të sjellim kronika, hulumtime, intervista dhe padyshim rubrika të reja të cilat do të jenë pjesë e emisionit AS. Dhe sonte do të jemi me tri tema të cilat do t'i shtjellojmë, por edhe materiale të shumta ekskluzive që sonte i sjellim brenda jashtë Kosovës. Kur them jashtë Kosovës, e kemi një material ekskluziv që do të jetë nga Londra, po pa zbuluar sepse do t'i shohim kryetitujt se çka kemi sonte. Patjetër, po si çdo herë AS dhe programi Sport në RTK mbetet promotor i sportit vendor dhe kështu do të vazhdoj të jetë gjithmonë. Ndjekim kryetitujt për AS-in e sonte. Pasat për kalimin e para kualifikimeve në handball. Ekskluzivisht për RTK-n flet Verona Alili për punën që bëri në dizajnimin e panelave të Arsenalit. Skitaria arrin sukses tjetër, Kiana Kryeziu femra e parë nga Kosova në Olimpiadën dimërore. Janë disa veç nga temat që na presin sot, sepse kemi udhëtuar në Bog, një ekip, ekipi tjetër ka qenë në Durrës, dhe gjitha këto do të shtjellojmë gjatë emisionit të sonte mas. Po, vim te titulli kryesor në temën tonë të parë, shkarkimet e shpeshta të trajnerëve në Superligën e Kosovës, një fenomen që nuk është rrisi, e kemi parë disa herë, me trajnerët që kanë qenë ndoshta viktima të pambrojtura drejtash. Nëse në aspektin e futbolistëve ka patur lëvizje për të mbrojtur të drejtat e futbolistëve përmes krijimit të sindikatave dhe formave të tjera përmes së cilave me të drejtë është lobuar për mbrojtjen e të drejtave të futbolistëve. Trajnerët janë në udhkryq dhe jo rallëherë ndodh që të shkilen të drejtat e tyre. Sot kemi bërë një mix, kemi ftuar trajner në studio dhe po ashtu edhe ish futbolist që do të flasin se cilin nga prizmi i tyre si ka parë këto lëvizje. Tashmë e ka zbuluar edhe regjia se kjo e kemi të ftuar në studio panelist të cilët janë të familiarizuar, janë pjesë e programit të sportit, disa herë kemi parë dhe kemi si gjithmonë kënaqësinë që të kemi edhe sonte në studion tonë. Gjithmonë nderojmë me prezencën e tyre, Adnor Morina, mirë se erdhët. Mirë se u gji. Ganis Lidiu, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Si dhe Lirdon Kukaj, Lirdon mirë se erdhët. Kënaqësi ju kemi. Besoj që do të nisim bar këtë vitin 2022, kështu që ti urojmë tash edhe zyrtarisht. Është hera e parë që me skenografi të re dhe po promovojmë dhe faleminderit Pixpari për kohën që keni gjetur që sot të diskutojmë për një temë jo pak të rëndësishme, të cilën e keni vuajtur edhe ju dhe uroj që këto emisione, këto diskutime të kontribuojnë në një ambient krejt më ndryshe dhe një realitet të ri që synojmë ta ndërtojmë për të mirën e trajnerëve, por edhe të futbollit. Arnor, shkarkimet, sa që flasim, e dim që ai jargoni që përdoret, trajnerët janë gjithmonë me valizet gatshme, sepse rezultatet i mbajnë dhe rezultatet i shkarkojnë. Është një fjalë lidhje më e vrasht. Apo? Po, trajneri ecën në përtheun e shpatës.
Ah, ok, ale, do ta përdojnë dashëtutja, për t'i bërë update. Ma e vrosht, mirë, po është realiteti i punës tonë. Për atë arsion e shpesh thëmë që trenerët e futbolit jenë pak sa ma trima se sa në shumë profesione tjera. Mështë e përmenin politikën. Politikë mundin i mi bo shumë skandali dhe nuk jep një doreqe, apo nuk ju shkarkujnë. Varët, nëse është... qëllon një Japoni... Lërë jemi na prej Japonezve, atje për trend që vonohet 3 sekunda gjatë vitit, jep doreqe njëri. Te na upen paret prej mos të zjasim. Ok, spojim ka politika, po him të politikat e futbolit. Te politikat e futbolit, shkarkimi apo dorëheqje që janë pjesë përbërës e punës tonë. Edhe për atë arsye, bëhet një buj pak ma interesant edhe këtë në gjana e mirë, po nuk po më pëlqen që në kohët fundit po ka shkarkime shumë të shpejta, edhe pse ndoshta klubet për janë mrena objektivave e tjera e tjera, nuk po ka dorim me u përfundu një kampionat edhe me u pasë kush kusht. Fundi fundit, unë e shpesh e dhe me dhe ka prizma e një ekonomistit që biznisi i futbolit është diametralisht i kundërt me biznisin privat që e punojmë, ose e punojnë njerës të cilët i mojnë klubet. Sepse në futbol mundeni me investu me qindra mija euro, edhe me shku diçka keq, edhe mos me arrit rezultatin. Mirë po nuk dorzosh, po për mos me u dorzu, duhet me qenë krejt një mozaik rrëth klubit i cili i shërben klubit. Ta është ka dalë veç po fillojnë këto gjana me u regullu me ligjin për sponsorizime me këto gjana, por në anën tjetër kemi vrejt që trajnerët jënë pak të mbrojtë. Ekziston shoqata e trajnerëve në Federatën e Futbollit Kosovës, edhe jo merret me përpilimin e kontratave, plan programeve, edukimeve tjera e tjera, por mendoj që aty duhet me u kyç edhe njerës të cilët jënë prej jetës juridike, që me i përpilu disa gjana shumë ma mirë, edhe me umbroj trenerat në mënyrë ma të mirë. Infrastruktura ligjore në këtë rast? Infrastruktura ligjore, sepse ajo është piknisja për me umbroj treneri, jo si trener, po si një individ me umbroj digniteti i ti. Sepse na pëndigjojmë shumë shpesh që me një fjalia po dy pëndërprejet bashkëpunimi e tjera, mendoj që këto gjana duhen me qenë ma të digniteshme. E para, e dyta, duhet me usharu të gjitha gjanat financiare. Sepse ju kur po vini me morë një ekip, ju për i parashtroni ide të juja që shka me punu klubi, klubi për i parashtron ide të veta financiare dheri ku mujnë me shku. Po, lidhen kontrata, Arnore, lidhen kontrata. Lidhen kontrata, po, ato kontrata janë veç kështu, letër fantome sa për tënë që kemi kontrata, po... Qysh me u respektu kontrata. Edhe me u respektu, po, edhe me qenë mbëles, pra me imbëlu edhe me imbrojt diapalt. Edhe kontrata duhet me qenë shumë e detajzume. Shumë. Të gjitha gjana duhet me qenë aty. Pse mos me qenë dhe klauzola nëse të shkarkon klubi, pre ati momenti që shko me qenë e cunia e pagesave. Përëndim kemi trenera, veç të akryjnë zë e bënojnë, në fajtë lutin valim. Përëndim ka trenera që jënë shkarku para 2 vjetë. Edhe nuk punoj nas një klub. Se s'ka ndesht me hu pagën edhe bonusat që i kam pas, deri kur ti kalion a fati kontratës. Do të është regullume, po këtu duhet me qenë prezent edhe shteti. Nëse në Zvicër një trener jetë pa punë, shkon lajmërohet në entin e punësimit, deri sa gjenë klub tjetër i merë 80% të pagës që e ka pasë. Ose në rastin e Mourinhos, që nga shkarkimet morë më shumë para se sa nga trenerat që ishin me punë? Me punë, kështu që këto gjanë janë të regullume, po nuk mundet me i bo vetëm komuniteti futbolit apo komuniteti trenerve. To duhet me u kyqë edhe shteti. Si që kom ljobu tankohën edhe sot e kësa dite ljoboj që futbolist me po sigurimin shëndetsor. Oshte pa kuptim, 2 dekada mas luftës, futbolistat mos me po sigurimin shëndetsor. Sportistat, mund me shmetonë në përgjësi se kompanit e sigurimit hezitojnë. Hezitojnë. Ndo është a risku është me i lartë, po do të marrën shemëllë se Gjermania, shtetet e tjera e kam bërë. Edhe atje risku është i lartë. Normal. Edhe është shumë majnallë që të na. E për atë arsye po dhëmë, këto gjana duhet me u specifiku në mënyrën më të mirë. Edhe shkarkimet, edhe dorëheqjet jënë pjesë për bërëse e punës tonë. Por, mendoj që në disa raste që ka ndodhë, duhet me pas një dorim më të madhë. Sepse në futbol mundeni me bëtë të gjitha gjanat mirë e me dojnë kampionat keqë, apo mundeni gjatë fazës pregatitore me pas 1 milion të lashe e në kampionat me dojnë mirë. Nuk është kjo një biznis i para pom që pe pikës o keni me mrit e pika B. Këtu ka disa gjana nërmjet të cilat duhen me u kjartësu mjaftë mirë edhe
Në fundit, treneri me një vetën, taman si një treneri punësum në një klub, edhe me shiu të gjithat mirat e punës të cilën e bën, sepse nuk është punë e lehtë me qenë trener. Të gjithë kemi luajtur futboll, edhe e dim kur kemi luajtur, kemi nuk vesh për vetën. Qysh kemi luajtur ti kundër një kundërshtari që ka caktuar treneri. Edhe ke stërvit tani javën. Tash ke punë me 28 lojtar, 30 lojtar që kanë karakter të ndryshëm. Secili e ka një problem në gjatë javës të cilën duhet me zgjedh. Tash deshte apo s'deshte ti edhe trener edhe prind edhe shok edhe kemi umor me problemet e secilit prej individëve të grupit. Po normal. Edhe duhet me të gjitha ato probleme me kanalizuar në një vend, me u mundu me nxjerr më të mirën që dillën me dal me lujt mirë me fitu një. Ose të stunën. Ta shu edhe një një bosh janë lesh dhe moshën. Dhe vetë Zotri, si di ju po themi kështu, trendi i ndryshimeve në shtabe teknike të klubet tona ka vazhduar edhe në janar dhe nëse të mund të themi asgjë e re rreth kësaj çështje, a mendon që po kanë arritur realisht për masat shqetësuese të këtij fenomeni në vendin tonë? Është e vërtet kjo si tem, mas pari për gëzoj, sepse vërtet si tema është duhet të hapen temat që janë në shërbim futbolit, edhe janë temat cilat vërtet duhet me vedisu njerëzit që merren me këto gjona. Në aspektin juridik, shumë gjona, Nori, do më thonë, edhe është ekspert si kësoj lajmi dhe i spjegoj shumë mirë. Ndërsa, në aspektin e fenomenit si fenomen, vërtet është shumë shqetësuese. Do më thonë, ky fenomen ka ekzistuar gjithmonë, mirë po tash, prej pranimit në UEFA dhe në FIFA, do të thotë për masat janë më të mëdha, arsyeja është sepse është në farë formë ndoshta jo niveli i lartë i të kuptuarit të futbollit përgjithësisht si sport i këtyre po ndaj presidenca, mos thon vetëm se ne po thojmë presidentave dhe po jolëm krejt fojmë vetëm presidenta, do të thotë që nuk është ashtu. Sepse për mendimin tim gjithmonë njerëzit për rreth presidentave, sepse presidenta realisht nuk janë pa ko njerëzit sportiv që janë që e kuptojnë futbolin si sport, edhe normal që ata i kanë njerëzit për rreth tina, cilët e këshilojnë, i tregojnë, edhe mendoj që faj maj malë është tek e rreth, sepse ata do të me këshilu në mënyrë të mirë, në mënyrë durën, se qëka do të thotë me menagju një klub futbol. Gjeni e përmende UEFA në dhe FIFA, në pranimin, do duhet që të ishte e kundër ta, me mekanizmat mbrojtas tash të jenë më të fort. Po, këtu do është ta mi, do thotë, është ma shqesuse, do dhe prej ati momenti kër është dashtë, gjonat do dhe mu përmisun këtë aspekt, gjonat jënë përkesuar. Syja është, sepse tash, do thotë është çështje edhe interesit, do të thonë sa më larg me zonë pozicionet, vendi i parë, i dytë, pjesëmarrja janë kupa, nga evropiana. Mirë po, ajo, do thotë do mbi kuptu gjithë këtë klubet që futbolli është një proces i cili duhet kohë për mu ndërtu, mu projektizu, edhe kështu që ajo do kohë. Tash mund ndodhe mrekullina, futboll ka mrekullina, por shumë rrallë ndodhë. Do thonë, një projekt i projektu mirë dhe i sakt, për me arri dikun duhet me pas dërim, edhe mu projektu në mënyrë të sakt edhe të mirë. Këtu të ne, faktikisht, kjo është fenomeni cili, do është ashtë qashtë edhe mentalitetit tonë si kom, ku qdo gjo kem dëshirë me gjonat mi përfundu me një loj euforie, me një ko shumë të shkurë, do thonë, nuk e kem atë durime si kom përgjësi, edhe kjo do dhe po reflekton edhe në sport. Dallim e sport e tjera, futbolli është i vetëm sport, kemi thonë gjithmonë që është më i paparashikueshëm. Do të thotë Arnore Ceki, ti mund me investu shumë mjetë, shumë para, me bo ekip gjitha, po se ki të garantum suksesin. Se i vetëm është futbolli e sporti që nuk ki garantu këto. Por, me durim, unë prapë mendoj, me durim, atëherë nëse projektohet mirë, nëse kryon gjitha ato kushtet, para kushtet, për me arrit një sukses, unë mendoj që nëse ka durim këto. Tash, ne nuk jemi që kemi zbulu këto futbolin, edhe këto gjona. Me gjithat, mund të marrëm shembul presidentat e klubet edhe nga jashtë. Ne shumë, për shembul, një trener shkon në Real, Mourinho shkon në Real edhe thotë, në Real e dim kush është. Klubi më i madh në botë. Çfarë kërkesa ka? Çfarë kërkesa? Gjithmonë prioritare janë titulli kampioni, fitimi liga kur. Edhe Mourinho shkon në Real, edhe thotë unë do 2 vjet në dispozicion. Vitin e parë mos u kërkon titull. Ata e kërkojnë titullin, sepse është detyrim. Po treneri si trener thotë, mos ma kërkoni ti, Reali ti thotë vitin e parë. Sepse e din që implementimi i filozofisë tina 3 i duhet kohë, është proces. Do të thonë i cili duhet kohë për me implementu të klitor, filozofinë që e ka. Për atë arsua i kërkon, vitin e parë, musëm kërkonin. E vitin dytë pastaj, po, do të thotë,
Kornet një Mourinho. Presidentet e klubeve në Kosovë, që janë duke ndje këtë debat, mund të thonë, ok, Reali ka të hyrat që mund të presë një vit. Ja, ne bëjmë shpenzime dhe nuk e kemi feedbackun e tyrave të Realit që mund t'i mbulojmë dhe nuk kemi kohë me prit një vit. A është arsyet me vend këtu? Ja, sepse Reali, bashkë klubet e mëdha, me ju e dini vetë për sjellni. Nëse nuk hin, nuk e zojnë pozicionet që dërgon Ligën e Kampionëve, humbjet janë marramendse. Bashkë kundërtatje. Kesh bonusat i humbin. Bashkë është kundërtatje. Po megjithatë mos të kalojnë. Unë mendova se mundem me marr shembull, edhe mos ta dëgjoj neve, dhe të marrë shembull. Po ndryshe, trenerat, domethënë këtë aspekt e mirë vërtet janë sakrifikuar shumë. Do të thotë dihet se edhe treneri, unë mendoj gjithmonë kam thonë, një klub që angazhon trener, fillimisht kjo është gabim më i parë te na që bëhet. Domethënë, kjo është një është unë pak të quj, dikush mundet me kesh kuptu, me parajgjiku që nuk është trener kërkues se ka, nuk është angazhuar kërkues dhe tash fol. Domethënë, absolut nuk ka të bëjë me to. Po megjithatë unë them, ajo është një kaos total në këtë aspekt. Është një lloj kaosi në futbollin kosovar. Do të pse kaos? Ka investime, ka ngritje të nivelit edhe tek lojtarët, ekip me presidentat po shpenzojnë shumë para. Do të thotë, po tash ku pse kjo nuk planifikohet mirë? Pse për mua kjo nuk ka rregull? Nuk është në rregull ti nëse futbolli nuk mundesh me ngrit nivelin e futbollit nëse investon vetëm lojtarë, trajnera apo vetëm lojtarë. Kur krahasoj ne kemi infrastrukturën zero. Edhe investimi yti ti nuk mundet mu shpreh kur shkon në një fush, ku s'mund shpagu, domethënë. Krahas kësaj na duhet me mendim të planifikuar, domethënë. Edhe si shoqëni sportive, përgjithësisht duke filluar pe federatës, do të disa kritere. Po shpenzojnë klubet, pi ngritin nivelin e cilësisë lojtarëve gjithajo për bravo kot, por krahas kësaj na duhet me ngrit edhe nivelin e infrastrukturës për pastaj mu duk ai nivel i klubet që janë rritë, sepse në infrastrukturë të mirë, teren të mirë, ajo duket, teren të kesh nuk duket, më dhe këtu kem, ka disbalans të madhë. Pastaj, është kjo pjesa tjetër. Klubet duhet shumë e pas kujdes fillimisht një trener që të mori. Duhet me shiqu mirë, me analizu mirë. A është trener i cili i plëson kriteret e kërkesave tyre. Fizionomisë klubit. Edhe i fizionomisë klubit. A është trener i cili ka atë karakteri për shtatët asoj projekte që dënë klubi. Shumë gjana duhet ato me analizu mirë, pastaj mi morë. Po kur të merë? Pastaj, duhet me di që treneri nuk është i vetëmi faktor për me arritë një sukses. Ka shumë faktor tjerë determinantë që dhe të lidhë në tërmeti. Do të thotë, ajo hierarkia në klub duhet me funksionu komplet për me pas sukses. Nuk është veçfaj i trenerit. Mirë po, edhe të këtë pjesa trenerit, unë gjithmonë jo mënu me qenë korekt, do të thonë. Se edhe kryesi duhet me mbrojt, edhe klubet duhet me mbrojt. Edhe treneri ka një kufi. Po me gjithat, duhet me ekzistu një standard, me kriju një standard, trenerit duhet me adhon një afat kohor, kuaj mund me treguat aftësit e tina. Po, nëse një afat kohor, caktum, shie që jashta objektiva, nuk është puna ajo që po kërkohet, atë në malë. Edhe në trenerat, sidomos në trenerat kosovar, ta shqubet e kam po, trenerat do të mustom ka jashtë larga soj, do të kam po që e jonë jashta, ndashtë objektiva, largë objektiva klubit, po me gjitha taj në konfront dërheqe. Aje këshu interesin e vetë, dërso ne Kosovar, ne moralisht, une personalisht, une kjo aje, personalisht, do dhëmë, moralisht kemi do dhëre, kërë kemi po që gjitha i kemë kushtet në kanë kryu, ne nuk jemë në të objektivim, moralisht kemi do dhëreke. Edhe trenera du të mi di që nuk, do dhëmë, në ojnë caktume, shetë që nuk je, aje vetë do të më dhëreke. Po me që thakë, kur falem për kontrolat, nuk falem vetë që për anë në mbrojtjet së trenerë, falem për interesat e reciprok që... Po, reciprok e duhet njështë, edhe unë jam për ato. Jo, edhe në dëmë të klubëve. Nuk jam mbrojt vetëm interesat e trenerë. Jo, edhe pa arsye të shelmohat një trener vetë... Jo, kontrolat është një akt i marveshës dy polsh. Po, pra. Mirë po në atë kontrol duhet me qenë specifikume të gjitha gjanët. Edhe treneri vizavi klubit edhe klubi vizavi trenerit. Kështu që të dy pol duhet me qenë të qeta. Se nuk mundet vetëm treneri me mbrojt vetë vetën, jo, edhe klubi duhet me mbrojt vetën. Absolutisht. Na, për që ato bëdhëm, duhet me qenë... Edhe të treneri duhet të arsuetaj ardhen edhe ambicjet e klubit, që e tha dhe janë... Shumë normalisht. Po, pra po thëm, durimi është puna kryesore. Edhe, një sen që ose e marim bashkë me logarit, kështu, ka ona financiare, edhe kur po bosh kampionën Kosovë dhe po del jashtë me lujt, ti shpenzimet e tua s'po mund është me imbulu. Se po e kalon një gjiro, dy gjiro, a shpenzime ki, prapën që atë ko. Mirë po pak po ta zbut atë anën financiare, e në anën tjetër atë egon e njerëzve që udheqin klubin, e ki përmbushse, ki dalë në Evropi, e ki arrit një qëllim. Mirë po, tash kur po flasim na për këto gjana, që përmeni
Gani ju po dën me lut futboll të bukur edhe po i bën këtë çanë të mirë, po shkon përgatitje në Antali fushat fenomenale, po kthehesh te Napoli un fush çik sen topi. Do dalim te gjonave. Do dalim te këtem pikërisht atë shtrëvitje. Vetëm edhe me përfundim. Nëse i kemi njerëz në klube që po investojnë në trenera, në futbollistë etj. Do thotë po investojnë mirë. Kush do të më investojë në ato fusha? Kur ende na e dim që objektet janë në pronësi të komunave. Edhe te na fillon një stadion mund ndërtu, harrohet fillon një sol mund ndërtu, harrohet edhe ajo etj. Atë të gjithë lypin me pas sukses. Edhe çka është më me rëndësi? Një sukses ndërkombëtar, të gjithë këta që s'kanë një mund gjatë rrugës, vinë me u fotografu, me turu, etj. Që është një për mu personalisht. Tjetër fenomen që është bërë normal të ne. Një fenomen i cili... Tendenca për mi marrë më rritat. Më bashku me grupin fitues, po në kemi qef me grupin fitues, po jo më marrë përgjëtësin rast të humbjes. E përqator sport i mirë, se ko dhe humbje. Edhe i humbësi është sportist që ai fituesi. Ka pos ditën më të keqë që e ka uplojen, po se ka up dignitetin e vetë. Vërtet. Aliriton, patyshim që duam edhe mendimin tënd rreth trendit, kështu po e quajmë, të shkarkimit të shpesh të trajnerëve në Superligën e Kosovës. Ti drejton ke qenë edhe vetë futbollist aktiv, madje edhe intervistën e parë pas pensionimit, kështu e ke dhënë pikërisht në këtë studio, kështu që po besoj që do na tregosh edhe atë ndjesinë e lojtarëve, sa ndikon realisht te futbollistët. Pas pensionimit tash ka filluar të mendoj edhe si trajner ndoshta. Na kemi edhe debatin po. E kam përfunduar, domethënë karrierën time si futbollist aktiv. Kam filluar me mendu për karrierën si trajner, sepse ajo zej kam menduar që në plan. Do të flasim pastaj edhe me për temën me trajnerëve të rinë dhe sa më më po të duhet të pak duke e marrë. Duke e pak këtë trendin e ndryshimit të trajnerëve kam filluar ndoshta me mendu ndonjë profesion tjetër se po frikuna çfarë do të duhet. Po dalë randa. Pas ka qenë më lehtë futbollist, a? Shumë më lehtë. Sa ndikon realisht te futbollistët ky ndryshimi shpesh ti trajnerëve? Ajo ndikon shumë. Pronarët e klubeve, apo presidentët, si që quajti trenerë janë, ata nuk e mendojnë shumë larë. S'po kom sukses, pëndroj, pejeki. Por nuk e din sa ndikon ajo te futbolistët, kur mësojnë një kohë me një trener, kërkesat e çdo treneri të janë ndryshme, asë një trener nuk i ka kërkesat e njëjta, edhe fillon, sa fillon e kupton lojnë filozofinë e një trenerit, shkon ai, vjen tjetri, ndryshon total, duhet minimum 2 muaj, 3 që vetëm me kuptu sistemin e lojës ti. Edhe presidentët që marrin klubin në fillim, nuk parashikojnë gjitha gjonat. Dhe parashikojnë buxhetin, sa do me arzu, planin që ka do me bu, po haj plan mundet me dështu. Liritëm, ke qenë futbolist, më lejot me ta bo një pytje. Po. Ardhet e trajnerve edhe tuj, jashtë Kosovës, kanë qenë bukur shpeshta. Ke pas rastin me punu me trajner të ndryshëm. A ndryshon mentaliteti nëse e dëgjojmë duke fol një gjuhë tjetër? Po, a respektuat më shumë? Po sfatin në rajon ku punu me shumë trener, kanë qenë jo shqiptar me shumë trenerë dhe mentaliteti ndryshon. Sigurisht ndryshon. Edhe këtë ndryshim nuk e shohin vetë futbollistët. Jo, ndoshta edhe te menaxhmenti, te presidentat. E shohin më ndryshe. Po pa marr parasysh të cili trener ka punu, aty futbollistat, detyra e futbollistëve është të japin maksimumin, të ndëgjojnë urnat e tyre ato që nuk diskutohen. Po tash, kur peshon e pjesën tjetër, kom dalë pak jashtë edhe peshon pjesën e trenerve, besa që kom fillu mos mi kuptu shumë këta presidenta tonë qka dojnë. Të nëse fillim e ke marrë një trener, besoj ati punën deri në fund. E ke marrë për një projekt, lehen e të punën 2-3 vjetë. Mas këta me ndojnë që më mrena 6 muje të shpallën kampion. Para punëtit sezonit, të jenë 10 pikë ose 15 para dytit. Ajo nuk më duke logike dhe më pengon shumë. Bota mediale dhe bota sportit e ka një të përbashkët që feedbackun apo rezultatet arrin tek pas 5 viteve e më tepër. Duhet ko, duhet ko. Po, lirisht, ta kemi interaktive, lirisht. Nuk është kjo veç fenomeni i futbolit. Dikur që vjen prej jashtit, edhe ta shko një karakteristik tjetër. Kjo është instalu të na mas luftës. Në shështë një përgjënsi. A me në që bidjërsohen më shumë trenerët e huaj kur vi në Kosovë sa vendorët. Po flasëm përgjësi për shëqnin tonë. Okay. Me ardhje në unë mikut, krejtë që ka folë anglisht, ka qenë high class. Apo? Të hujtë, ka nërë të hujtë. Po në mes të në ka nërë
indus pakistanez etj etj që s'kan ditë me fol mirë anglisht. Rinia jon ka fol më mirë se ata. Po ata kanë qenë ata që kanë ndeshur me udhëheq politike shtete sanë etj. Kjo instalohet kadal ka dalin në çdo pore të jetës tonë. Edhe në arsim e keni njëjtë dhe gjithku. Edhe në sport është instalu. Po çka po den pa? Po den pa që trenerat e këtuit. Trenerat e këtuit kanë dalë më të suksesshëm. Drejton kukën se ka pru unë miku. I pes. A është ashtu? Treneri më i mirë në botë. Trenerat që i kanë fitu titujt në Kosovë, janë tund, që kështë, që këtë toki, bekime, kush ka qenë tjetër. Këto, lojtarët, këç, trepestacionit ton, janë lojtarë që karierën e kanë fillu që këto me trenerat ton, sot janë klubet matë mira, edhe një kohë i kemi janë ashkallu të gjithë, arë që ashtu, ta është për na dolin matë mirë, ta Miramoni për këtujt ka dolin, Vedat Murici për këtujt, Milot Rashica për këtujt, po, ta është mështë i përmendim të gjithë. Për çka me unë ashkallu? Se po fletë dikush mirë gjunë letrare. Edhe unë e di me folë gjunë letrare shumë mirë. Edhe 5 gjunë tjera i folë. Tash po identifikosh ku po e gjunë. Mirë po, po flasë me gjuhën e rrugës, me gjuhën e shokëve të mi që është kemi folë gjithmonë. Apo, edhe tash duhet mu anë ashkallu dikush, që dikush po folë ka gjunë tjetër. Jo, kemi po trenera të ujë kanë qenë këto, edhe ka qenë, mos të më dështim, ka qenë një rezultat mesatar. Ka pas trener që ka ardhë dhe ka thonë, për i qesi me vrapu lojtarët në përshesh me u socializu me qytetë. A din kur e socializu Prishtina e Trepqa me qytetë, kur kanë lujtë ligë partë tishë Jugoslavisë. Liga me 20 ekipe. Kur Kiprit me një stadion 5-6 orë. E tash na po këthejmë i mas 20 vjetë me na tregu dikush që ka me bëha, po? Ja, nuk është, është e gabushme. Është totalisht e gabushme. Edhe ato e mbroj me shumë argumente para çdo kujt. Pse me i nënçmu njerëz që po punojnë tëna? Për çfarë arsye? Abner, ke qenë edhe në cilësinë e drejtorit sportiv, ke pas rastin edhe si trajner. A je mundu me i përmirësu gabimet që kam bo drejtorat sportiv në raport me ty si trajner, kur e ke pas rolin e drejtorit sportiv? Që unë e po të regoj kështu, kur është privatizu Prishtina vitin 2006, unë e kom qenë drejtori përgjithshëm i klubit i cili me statut të shoqatës akcionare i ka pasë të gjitha ingerencat ekonomike, juridike dhe sportive. Edhe në atë kohë, në klubin futbolistik Prishtina kanë qenë të gjithë trajnerët të cilë kanë qenë ish futbolist famshëm Prishtinës, të cilë kanë punu prej kategorisë më të lëderi në ekipar. Edhe ka pasë tendencë me arë trenerat për jashtë, me njerë lajmëruen menagjerat, ky trener, ai trener, lojtarët. E dini që është kjo situatë, mirë po, unë gjithmonë kom insistu që me qenë trenera tonë. Trenera tonë. E para. Hapi i dytë, të gjithë kanë qenë licencuar prej UEFA-s me licenca, edhe që s'ka qenë shumë lehtë me i marë, sepse unë edhe Ganiu edhe qaj generata tjetër kemi vitë me udhëtu jashtë Kosovës për me i marë. Tash licencat po merren federatën tonë, që është edhe një hap për para. Edhe gjithmonë kom shku në atë formë që me adhon rastin njerëzve tonë të cilë kam punu në kushte shumë të fështira, e tash kur është regullu situata, pse mësë me adhon rastin me punu. Është shumë njerëzore. Kështu që deri aty menoj që kom qenë krejtë në regull edhe ju kom dhonë support të gjithve. Dhe po, kështë një atë me trener, kujtojt, atë ku e ke pru kujtim shalën, në isha po pjesë e ekipit të shtimës. Në pregaditje ka u thunë me ne dhe ka qenë shumë i afërt me lojtarë, me trenerë, me krejtë. Kemi pru njerën tonë, i cili ka strit bile, tash nuk është mirë me folë. A ka pru kjo raport, kjo relacion me u relaksu edhe me u implementu tash ma tepër? Po normal, ka egzistu, mas pori ka egzistu një barjerë mes njerëzve që u dhe që i klubën dhe lojtarë. Me pru një standart tri, pa të matë shëndosh në raport në të mirë dhe trenerëve. Shumë normal, ajo është sani kryesor, po që s'keni raportit shnosh amrana, mune një me boku me di qka s'ko me posë. Jo, kini bërë, apo bëjnë dhe tjerat, apo instaluat si praktik? Ka fillu në për klube, po, esenca e krejtë kësoj është durimi. Disa klube për upin durimi shumë shpejt. Prapë temit e durimi, të element shumë i rëndësishëm. Është shumë e rëndësi durimi. Shumë e rëndësi. Na e marim, unë e si fanë si Liverpoolit, ngucin shokë dhe ti 30 vjetë që fitu titull. Ama 30 vjetë... Urime fitorën. 30 vjetë kanë duru, kanë punu, subosi vjetë. Apo ju kujtot,
Për një element pa kujdesis Gerardit, i cili del me lujt me këpuz të gomës, në fush të lartë, rëshet, e marrin gollin e upin titullin. Po nuk o shem bota. Me nërstinorin e arshëm kanë fillu, kanë punu prapë në qetësi, edhe kanë mri. Klopi është trener, apo? Gjasat janë mësë me fitu titullin. Halas një fjallë nuk o një Liverpool që Klopi du të me shku. Pse? Se është një farë plani dhe du të me qëndru asoj mrapa. Du të me qëndru mrapa. Po për me qëndru mrapa që ta ganiu janë edhe shumë sene rreth trenerit të cilat duan me qenë të regullume. Fatë mirësisht, pra po thëmë, ka klube që po e kanë durimin, ka klube që po e humbin durimin. Ndështë është presioni madh i spektatorve. Menojnë që po investon lojtarë. Unë e di që ka nërë lojtarë këtu në Kosovë, që ka bo një stërvitje një janarë, o lëndu ka shku në shpe, edhe kërë dhe ka bo një në qërëshorë, prap ka shku në shpe, o lëndu, po i ka morë 12 roga. Ka që si lojtarë në Kosovë. Edhe qka tash, me ndodhë një lojtarit Kosovës që ashtu, nuk e pranojnë bashmirë. Mirë po ka qenë prej ashtë edhe e ka kry punë. Mandej, se anë i dytë që më ka pengu shumë, që po bëhet të ndamja trenerat e Kosovës dhe trenerat e Shqipnisë. Trenerat e Shqipnisë po vinë po punojnë këto, shumë mirë po vinë shpit vete, Kosova shpia të në, se që Shqipnia shpia jorë. Zdo, arre, do të qitë si vlerë, po. Po. Do të akonzitrojmë ashtë. Po. Mirë po, unë e këmë pytë edhe, kur më kam bo një pytë e në Tiranë, këmë dhëmë, pëse nuk vinë trenerat e Kosovës Shqipni? Veç me ma spjegu që atë punë. E merë një produktin. Rogat me të vogla ndoshtë e. Produktin e trenerave të Kosovës me vjetë e kanë marë. Liridoni ka lujtë Shqipni. Liridoni Leci ka lujtë. Bile në emision, kema ditë kur të regojtë që e këmë lëshu. Sot kanë nënshkru në jesër korë trener, po mi apin ma shumë. Mere letrën, hecë. Veç krye karierën që shdurë. Debatiku, dolku, shumë e shumë tjerë. E pëse nuk meret prodhusi? Për qëfar arsye nuk meret prodhusi? Për mu ka qenë në nëqmuse edhe, kom thonë edhe në Tiranë gjatë studimeve, që ka qenë treneri Milinković, nësë ju kujtot, në luftetari. Milinković, trener, edhe po fletë greqisht. Edhe përkthyshe po duhet me përkthysh qip. Mrena ekipës, brazilian, kroat, shqiptar, sanë, qërë komunikimi ka atë, nëse dënë pak respekt me të regu për atë vendë, atë klub ku je, do të me mësu senet elementare me folë. Të gjithë nga kemi lujt ka pak jashtë, po s'kemi folë shqip. E tha dhe Vedat Morici, e tha së fundin e intervistën për programin festiv të vitit të ri, që është befasuar me pritjen jo fort me të mirë, deri sa e ka pasur të imponuar ta mësë italishtën. Po shumë normal. Që është normale. Po që është normale, sepse edhe futbolistët e tjerë të shumë skuadrave i shohim. Lëvizin nga Spania në Italië, mësojnë italishtën, pasaj në Anglia, anglishtën, Gjermanie e tjera. Ajo është edhe pasuri, po është edhe respekt. Që ti po shkon që atë shpiti dush me respektu. Absolutisht. E që kjo është? Ashtu se di u përmendën edhe më herët kontratat. A janë realisht valide kontratat për trajnerët e Kosovës dhe a kemi realisht shembuj ku përmes këtyre kontratave janë mbrojtur drejtësisht trajnerët në vendin tonë? Po tash ka fillu, do të tash si për trajnerët që vinë në Kosovë, si për trajnerët kosovarë, tash janë kontratat janë valide dhe tash bandeja të qashtë janë personali trajnerët, ka trajnerët cili nëse shkarkohet kushtimisht po thëmë e ndjek me leqë, edhe s'dodhëm... E tha dhe Arnoni pak ma jeret, a specifikojnë në kontratë trajnerët në qëfar formë mund të vijet dhe të shkarkimi? Dhe jo për teke veç kote, kështu vijet të shkarkimi? Se cëtë trajnerë pas taj kohë, cëtë trajnerë bënë kontratat, varsisht kërkesa, varsisht se plerëson vetën e... Normal, paga është rëndësishme, po dhe digniteti është i rëndësishëm. Ne në të specifikojnë atë, une nuk e kom basi kontratë e ende, por me gjithatë tash jenë valide edhe... Edhe ekziston trajnerë federata që mund ta merret vetë. Edhe shit rast në rastin do të thotë, jo vetëm tek lojtar, por tek trajnerët është njëjtë tash, domethënë mbrojtja ekziston. Kontratat janë valide edhe ti nëse don. Mi përbajt aso kontrate, ki drejtën edhe në fund të klubet me domos duhet mi përbajt aty në zonë. Ose janë pastaj ato sanksionet sikurse tash pishojnë Feronikët çai ka ndodh, domethënë tek çështja e lojtarëve, por edhe tek trajnerët e Durrës, domethënë me domos duhet me janë ato borxhe të cilat tash
Detyrimisht më respektu, për ndryshe janë ato sanksionet cilat veç janë sanksionu Feronikli edhe e shohim çfarë gjendje ka ardhur. Edhe Besa ka qenë në Vëllomerë, kështu që tash janë valide. Po megjithatë kjo nuk është ajo krejt ajo esenca e kësaj. Esenca është krijimi një lloj edukate, domthonë të raportit trajner edhe kryesi. Kjo është ideja, nuk është çështja apo shkarkon apo jep dorëheqje apo jo. Është ideja është që thamë, domthonë me kriju një standard të ri, domthonë të kuptuarit, qasoj asoj, domthonë pjesës ku duhet ko, dorim, edhe domthonë krahas dorimit normal të e përcjell. Edhe punë trajnerit, edhe klubit, edhe ekipit, a është duke shkuar rrugës duhur për me arrit ato objektiva. Do thot, jo të merrem çështje një lë apo ndonjë detaj banal, edhe më prish, do të thotë që më kanë dhënë gjatë karrierës edhe atë morëm me siguri. Kem do të thon përvoja ndryshme, unë personalisht kam ku i kam 2-3 titull ndoshta. Për çështje banale që më përmend ato është tver. Interferimi në punën e trajnerit. Unë një herë që ku i kom lidhur këtu, thash, pak edhe ato isha të mendu. Edhe pak edhe si shakot, ato po janë gjëra të cilat nuk po përmendni për çka, po po përmendni që më mor si shembull, të cilat gjërat nuk duhet mendohet. Dhe na fatkeqësisht ka ndodhur, ja duhet më kriju një standard, duhet një nivel klar, domethënë, sikur siç është të shkuar edhe të ngrit niveli i klubeve në aspektin investimeve, niveli trajnera, do të tash kemë shumë trajnera, të cilët, gjithë trajnerët po thuj se janë të kualifikum, janë të shkollum, të edukum, do të dhe kjo është rritje ngritje nivelit. Vinë talenta, do të thonë trajnera tri, kuadra tri, atë cilat do të thotë veç kanë mundësi me morë informacionet ndryshme, të boshme, e normal që gjitha këto do të thotë duhet me përcjell. Edhe jo për çështje banale që kanë dohë gjithësisi, po them, e pas si shembull pak si çerak, unë Shere këti nga njerë, ndoshta kampione këmë të dërje, këmë video, që kështë ti? Rashe i zhërarit të gëso, a? Ska qenë nga bimë, s'ka qenë nga bimë. Po, ta shqyqëm. Se si trane pastaj, une gabim është dhe të këni. Une për referonat kalumës. Për me kriju në një standard, ku duhet me në respektu klubët, është problemi dhe jonë. Ne nuk dim do tët me rujt atë personalitetin ton, atë autoritetin ton, e tash. Pse, kosh, do më thonë kjo është tim shumë e obër, dikush frigot se i hup në dështë pak në aspekti material me boksu, edhe në dëgjën pak, bot një loj pak ma servise që duhet, pas taj eshe një problem, une gjithë më këmë thonë. Presidentat e klubet, a dhe ko është problemi këtë të në? Që presidenta, rrëth presidenta, da është mështë më kesh këpëton kërkush. Unë e pithëm atë mendimin të, duke po si fenomen, edhe duke ju bazu të kalumës. Rrëthohen nga njerëz jo... Do të të njerëzit cilët një farëfor me kërë një loj servilizmi. Edhe frigoni presidenti, sa i ko paro, frigot mi thonë, do thonë, nuk është është. A në fakt, një person, që është ofër presidenti, e shë që presidenti nuk është duke ka mund të një vedim dur, apo nuk shkon dur. Ai i cili e këshilon e i thot nuk është kështët, po duhet kështët, ai është për të një presidentit. Presidentit duhet mi kuptu këto. Ai i cili një farë formë e këshilon, edhe nëse si pëlqen, ta din, duhet me dit që ai është për të mirë tina. Ai po mendon për të mirë tina. Se edhe një farë formë, kjo loj servilizmi, i cili dikush pej frike se unë punës, dikush shtët, mandej, po shfaqe shumë probleme, po reflekton shumë negativisht. Presidenti po vazhdon me atë avazin e vjetër të gabushëm, se ti vetë pja kryon atë mësi, pastaj pe upti atë, pe rezikon atë autoritetin tonë si trener, atë i se respekton trenerat jashtë. Po është merë. A i sfa respekti kanë. Këtu të këni pse, është edhe fajon. Sepse për të soqashtet interesit, interesave toj lëshme, ne e lëshojmë vetë vetën, edhe o lëshojmë nivelin tonë, nuk e mojmë atë autoritetin tonë do të atë kusë lejon, edhe kështu që mendoj që edhe kjo është paka shumë fajon. Ajo që kam ka bërë përshtypje, më ka bërë përshtypje, ardheja trajnerve në gjysmë sezon, merë riskun me një komplet formacion cilin një trajner para prak nuk ka patur sukses, edhe nuk ka mundësit të ndryshimeve, se është ose jashtë afatit janarit, ose jashtë afatit verës. Po tash është kjo... Shka mundësit jelaj ajë trajner? E bërë veç riskun. E ka morë riskën, tash shumë trajnera këtu, ndoshta arsyen vetëm ta gjejmë, domethënë një punë,
edhe e morën këtë risk. Por realisht, realisht, realisht ajo është, ajo është pastaj, pastaj pasojat nëse nuk es puna që duhet, pastaj pasojat që në shumë të nojë, edhe tek ai personalisht, edhe tek klubi dhe tek gjithë. E tash, pra të po them, varet pastaj, varet gjithë më pej trenera. Se si trenere ka mënyrën e vetë, edhe të menaxhimit, edhe të arritjes marrëveshje edhe gjithësoj, domethënë. Po, unë e patë është unë në 2000, mos të 2005-2006, më të gabojmë vite, njerë më ka rosti, tash nuk du me përmenë emra, Milshuni Klub, kur ishë në vendin e dytë. Ka përfundu, domethënë, si tash, ka përfundu se gjithë në vendin e dytë. Edhe kandidat potencial për titull. Edhe orë një moment ku mi kanë dënu letarët ekipin pa dijetën, do të thonë, ma kanë thyrë një rregull cilën unë e qes. Rregullat e mia, do të thonë, unë i qes kompetencat. Këto janë të mia, këto janë të juaja, edhe nuk lejoj më përzi kompetenca. E kam ato në të mirë. Edhe kam humbur shumë këtë aspekt. Kam humbur dashka edhe më shumë tituj, kam humbur edhe para, do të thonë, se ti në moment kur rishoni klub atëherë s'na kanë bërë kërkush. Gjithë ato, po megjithatë, jo mundu me ruan një lloj reputacioni dhe autoritetin që kam. Tash sot di, e vlerëson tjetër kush. Nuk mundam të thon se po i soni jam trajner që di, absolut jo. Nuk mundam me di sot di unë. Tjertë e vlerësojnë sa dinë, rezultatë sukseset. Jo në ata të bazu për kësoj që unë di, e larga soj. Po këtë që jam, do shta nuk di asë gjonë, po të pak të në këtoj në ato regullat i mija. Edhe një moment saktumë më ka duft me dhëndër heke, për atë. Edhe e kom qenë si tem, armorit ndo shta si kujtojt, e kom qenë si tem media, a tërë e kom qenë si tem, si vërën që ne trajnire duhet me kriju një instrument ku me mbrojt vetë vetën. Sepse unë e isha vetë dytë, kandidat për titull, humba paro, humba vendin punës edhe absolut. Pse për një detaj pa lidhje. Duhet me kriju një instrument i cili na mbron neve. Atëherë kam qenë si tim për me kriju atë. Që do rregulla me federatë që më mbrojt. Tieni bindur, tieni bindur. Një trener dy më ka përkro publikisht. Asnjë trener iniciativës e ka përkro. 2006 ne ka qenë kjo. 2005. Po flasim para 16 viteve. Unë e kam qenë. Tash jo që më ndu po ka qenë kjo. Asni trener, dy trenera, nuk du me emë, unë kanë përkron këtë. Gjithmonë pse, tash, se që di buta, aj, u friku, pak, po me qëtat, ne du me mbroj vetën. Edhe unë kom thonë gjithmonë, një trener që shkron një klub, e ka për dhe ty gjithmonë, tërë potencionet ti ta shkri mbrojtë ati klubit. Arnore Shferezaj, këtë tërë qenin e vetë e jepë për me buë. Asë një person, asë presidenti, nuk ka ma dëshirë me pas sukcesin një trener. Edhe, nëse nisë për këti fakt, atëherë edhe presidenta duhet me kuptuar. Me kuptuar. Me kuptuar. Do dhonë, me kriju një rapor. Që kanë misionin e njëtë. Njëri financon, tjetëri kryu më. Ka të rrështë nuk ka dhe, asë presidenti nuk ka dëshirë me pas. Që kjo është e pjesa që deshë ta me dhonë, se... I betëm bërë dhe Riridonit. I betëm bërë dhe Riridonit. Që shto na plesë folim shumë. E pikërish në këtë linë, ka me zemë pytja. Një rast me dhonë, nëse ju kujtot, vitet, dy vitet e fundit, shumë në Arsenal e kanë sulmu Wengerin. S'po fiton titull, s'po fiton kupa, po ju kujtohet. Me pankorta, me se ana, i kryetari ka shujt. Kanë qenë ajo motoja Wenger out. Apo të kujtohet, mirë po, për Arsenalin këtë kujtohet. Po, Wengeri ka pru shumë jetën në klub. Me krem kryetarve, me shqitje e tjera tjera. Edhe në momentin e caktum, se edhe me reagu është politik, do të mu ditë koha, qysh reagën, ma but, ma është për e tjera tjera. Momentin e caktum ka dojë, ata kanë thonë nuk vime në stadion, zvime për cilë lojnë. E kënë atë moment del kryetari dhe ju nuk vini, vinë tjerë që kanë me ble biletën me këshur lojnë. Dhe të thëtë, kjo është me dëshirë. Kjo është me dëshirë. Unë e shpesh thëmë që njerës që pëjmojnë klubet e kanë shumë shtirë. Që duhet me gjeneru mjetë për me mojtë. Fundit ju përja hekni, kur i moni një klub, ju e hekni 50 raste sociale, shëshnis, shtetit. Ja, jepni prej qofës. Kjo është edhe misioni i sportit, mbi të gjitha si bazë, dhe pasaj me kalu në profesionalizëm. Është shtirë, mirë po duhet me logaritë gjdo sen mirë. Gjdo sen mirë. Edhe, si përfundim kësaj, pse e kemi një Bayern me dekada në kremin e futbolit evropian, botnur. Pse? Gjermantë një të njoftën që gjdo sen e bojnë me logaritë. Lapsi funksionan shumë mirë. Ja, ta, a keni liju, për shambull, thujnë, ka klube në Londër, në Angli edhe në Spanjë, që i kanë ka 200-300 milion euro kredi. Do të thotë kistë mujora i ka me pagu. Në Gjermani nuk ndodhe. Aje ka logaritë sa pare mundet me gjeneru, sa mundet me hargju, që ose del fitimi, është i pari shodhe. Po jashtë aty në kornizave nuk del.
se e ka planin e kjartë për caktum. Këto e në gjana të cilat unë e përdo ndunë me u bo sa ma kjartë. Sepse kur bon kreqe këto gjana, edhe bot ma e kjartë edhe situata rreth raporteve kontraktuale mes përflohësim tash për trener. Trener edhe klub. Njëtë është edhe lojtarë edhe klub. Se kë vjen momenti që afati kalimtar është gjithmonë prese që ekziston, futbol dhe ekziston, afati kalimtar. Ka të knaqën, ka të pak knaqën. Mirë po kërkur s'ka me të pak klub. Të gjithë gjenë klube. Po duhet me u gjithë modaliteti që shka me u boja në mënyrën matë mirë, edhe juridikisht, po edhe financiarisht, që mos me u damtu kërkush. Lirdoni më herët në fund të shakas, kështu e tha që duke pa këtë trendin e shkarkimeve, po mendoj me ndru krejt profesionin, po realisht nëse flasim... Leparatës po flasë shumë, këndë që e është po marim po mota ma shumë. Nëse flasim në seriositet, stash, sa realisht kanë hapsir lojtarët që pasi që e përfundojnë futbolin aktiv, t'ju hapin dyrët për qovë zene, trajnirit, apo edhe ndonjë pozitë tjetër në shtabin teknik, gjithmonë duke i referuar ndryshimet e shpesh trajnerve, më ndenjë do shta edhe, po them kështu, para gjykimit të kryesis për nga ana mës përvojës Për emrateri, po, për emrateri. Në këtë profesion, edhe trendin e trajnerve të huaj. Hapsin nuk ka të mjaftushme për mendimin tem. Nuk po ka hapsin edhe për këta trajnerës që punojnë që sa vite. Edhe na, sigurisht, në une si i ri, du me marrë një model ose du të marrë përvojnë nga një trajneri cili ka përvojnë e kalume, dhe më tonë, është trajner me tituj. Po është e vështirë të zgjindet, se spari unë duhet jem se ndim si një trenerit mirë, ka marrë pak zanatin, edhe të filloj të punoj. Po unë pengon edhe kjo, pse për shembull federata nuk e kërkon një deponim nga klubet për dy paga. E din sa i kanë harxhimet dy paga ose tri për të ardhmen, klubi para se të filloj kampionati, deponojnë federatë, ne e dim se edhe nëse... Për trajnerët? Për trajnerët edhe për gjithë dërëtën harxhimet, dhe më dhe në që i ka një klub gjatë vitit, gjatë një sinori, sa të futen trajnerët, futen lejtarë, futen gjithë. Unë për dalë pak për klasë edhe në aspektin si lejtarë që i kam qenë, edhe federata duhet në dikaj. Shumë shtete e ka në to, po? I e deponim, i ki për 2-3 roga tarshme, për shambu. Nëse ti bjene në krisë për jashtë, për federata... Trenerët e keni edhe shoqatën e trenerëve si më duket e keni atje. Ne e kemi bo edhe shoqatën për mbrojtjen e drejtave të futbollistëve. E kemi bo, është aktive shoqata. Tasha do më marrë iniciativa edhe shoqatën për mbrojtjen e trenerëve? Si forme sindikale? Njerë jam pjesë jam e shoqatës për drejtën mbrojtjen e futbollistëve. Për trenerëve do të shojë ma vonë. Sa të s'ka do kontratën. E kom kontratën 4 vjeqarë. So, Liridon, se tash je sigurisht i ri edhe so është vështirë më imponu tash në një figur tjetër, në një rol tjetër. Për ty personalisht, për me ardhë me principe tjera në një klim të trenerëve që jënë të dëshmuar, më ardhë. Ne kemi parë dhe alamet tjere janë ri. Sindimës i kontarës e Bezikës, alamet emri që prapë në zene trajnerit ka ardhë sindimës. O shumë problem, pra të tash edhe duhet jem, për shumë të marrë zanatin nga një trajner tjetër, që i ka përvojnë, i ka gjitha. Unë kalumën kom pas shumë trajner, kom pas trajner të cilve jo mundu mi marrë të mirat nga i trajner, po edhe më stimarë njësa gjana që nuk... S'kam pëlqy. Nuk si futbolist nuk më kam pëlqy. Më thonë duhet mi selektu pak njësa gjana të mira, ti marim, po është shumë e vështirë. Për vetëm duke me ndua atë punë që do t'je shumë e vështirë, po kom fillu pregaditjen, kom fillu licencimet, do të vazhdoj shkollimin për trener, edhe të shohim për të ardhmen. Vullneti është, domethënë. Gradualisht u ktheve tar se pak herë po veç pak atë poshtë, po jo nuk jam si tip nuk dorëzona let, pak edhe besoj që do të shoj deri në fund këtë punë. Gani u deshin. Desha më dërlidh këtu çështje trenera tri jalve, shumë pyetje interesante kjo dhe është pyetje me unë mendoj që vërtet janë penalizuar kjo edhe, sepse trenerët e ri që vinë, vërtet duhet me edhe klubet, edhe federata, këtu mungon strategjia edhe e ofrimit këtyne kuadrave të reja në mënyrë sakt edhe në do planifikuar më mirë, sepse edhe tek te, si kurse tek ekipe që do të një proces deri sot ndërtohet një ekipe mirë për me arrit ato objektivat e dhura, edhe tek trenerat e ri, domethënë kuadrat e reja, është një lloj procesi që këta duhet mi kalu disa shkollë,
për pastaj me qenë taft vetë vetiu me do vendimet vet, edhe pastaj mi marr përgjegjësitë vet. Mendoj se mungon një strategji, sepse shohim klubet e mëdha këtu shumë në Evropë, na ke modele ku të marrim sa duhet. E shohim Chelsea, e shohim Liverpool, e shohim pastaj gjithë emrat e mëdhej, lojtarët mëdhej, gradualisht i kanë marrë si kuadra të reja, i kanë ofruar për ekipe të kategorive të kanë unë në mëtej. Arteta ishte ndimsi Guardiolës, pastaj Manchester United në fundit e kishte gjithë ish lojtarë, kishte në. Edhe ata i afrojnë, o strategjia atij, i afrojnë ofër, pastaj sepse pastaj mandej edhe i krijojnë si trenera si kuadra ti sepse. Domethënë këtu mungon një strategji e midfield, edhe që deri doni shembull me pas rastin adekuat. Por rastin do të thotë se problemi tek ta është kjo. Këta duhet gjithmonë me ditë kur me marrë përgjegjësinë, po bëhet trajner një ekipe së parë, duhet me gjetë momentin e dur edhe kohën e dur. Mos me gabu. Starti është shumë i rëndësishëm. Po dështove në start duke llogarit mentalitetin që kemi na si shoqi sportive. Se duam të identifikohemi si fitues. Shkatrohen. Do të thonë, me ne shkatrohen, është shumë problem. Do të thonë, duhet me gjetë momentin, rastin edhe e përshtatshëm që mos me dështu në fillim. Kështu që mendoj që për mja mësu këtyn e kuadra të reja, duhet një strategji, më kryve edhe nga federata, edhe nga klubet. Mendoj që kjo nuk funksionon, sepse po thëmë njerë, këtu tek ne, momentalisht, futbolin tërë është një kaos, i vërtet. Në gjithë aspekt, kur thëmë kaos, urne nuk po mimi definu se si funksionoj gjona të. Por ndryshe, jonë kuadra të reja cilat kanë kriju, kanë pas karierë shkëllqyshme, me shumë trajnera të rrisi së të eridoni, pe gjithë vëmbarin ka të shka dhe pas të e kryon një loj personalitetit vetin, një loj tipit vetin trajnera, sepse din që qëfar t'i kërkuar, sigur e kërkuar pas të. Edhe kërkuar, pas të e normal, djene kanë jonë kuadra vërtet shumë inteligente, që është shumë rëndësi që e shohë edhe ka elaboron dhe to që është një specifik të kryetarët dhe të trenerat që është e kjo pjesë shumë rëndësishme, sepse të kundrëshëm të është dalim mes si lejtarë dhe si trener, kur është e transformimi, ku ta është i dijen tonë, dësh me ditë me transmitu të tjetëri. A si lejtarë, ke pas dijen tonë, ka të më të më fushë betë përshënë, ideja është i ta është i duhet dijen tonë, edhe informacion që e ki me posa të afsi, me transmitu, po të këtjerë. E cekë argumentë, menagjimi modern është vërtet shumë i komplikum, sepse shumë dhëtë me përdorë psikologjinë, pedagogjinë, kitë që tha 23-4 karakteret ndryshme, gjithë dhëtë me studiu mentalitetin, karakterin, natyre e tyre, edhe me gjithë atë formulin e përshtarë, përse cilin me menagju dhe me ja morë atë matë mirë. Do të tu, mendoj se nuk është punë e letë, me gjithë atë kodat e reja, ne dhëtë të përkrojmë, dhëtë, do më dhëtë, të jullojmë mundësin që këta do të tëtë me shku rrugës të sigur, do të tëtë, këtë procesin e transformimin trener me pas pak ma të sigur, jo me rëzice, sikur se e kanë, do të tëtë, këmë varë vetëm prej vete, do të tëtë. Duhet me pas, dikon, si nga federata, si nga trenerët e vjetër, si nga klubet, me pas një loj sigurie në transformimin e tyre si trener. Me dojtë që duhet me eksistu një loj strategjie në këtë aspekt, për me pastaj na këto kohada të reja me, do të tëtë, me eduku në formë matë mirë të moshme, me një që këta pastaj me dhonat kontributin e tyre pastaj tek gjeratat e reja. Arnor, Ganiu e përmendi pak më herët që ndoshta për të shuar ky fenomen i shkarkimeve duhet fillimisht të krijohet ndoshta një kulturë në mes të raporteve, trajner dhe kryesi në këtë rast, po a mendon që do duhej të ekziston një regulore e veçantë, ndoshta me kërkesën e shoqatës të trajnerve që të kufizohet numri i trajnerve të shkarkuar brenda një stinori të një klub. Maqedoni që po tërprejnë, Maqedoni shambull, kur kam qenë në shkollim. Desha ta përmendi Maqedoni si shambull. Unë e di atëherë, se më falë që nërbjërë, që thartë. Kemi lujtë lojë mitësore që atërë. Po e di. Ti në Renault. Unë e në treqë. Kënë treqë. E kujtime. Mitrovic kemi lujtë. Po, bashkë Mitrovic. Maqedonia praktikon akoma, më duke ta? Atëherë, dy trenera s'ke posë drejtë më shumë. Më shumë. Bëda një sërë. Pastaj është tjetra. Maqedonia në momenti kër i ka kriju 20 trenera me profil licencë, pse e thëmë këtë? E thëmë, Maqedonia nuk është në i shtetë një shka që me thonë që mundët me qenë para neve shamë.
Ne kemi gjithë potencialin me që e bërë aty. Po, pse ata e kanë krijuat standard, e kanë krijuat kulturë të udhëheqjes së menaxhimit gjithë. Duke filluar prej federatës. Ata produktin e vetë, vlerën e vetë e mbrojnë. Pikrisht, mas bërë e kanë mbrojtë, dy trenera më shumë s'kuzë me ndru, s'ki drejt, hajtë okej, okay, një trener së mundit me ta, ose s'ka, e ndronë tjetë, dy më shumë s'ki drejt. E dyta, momenti kër e ka kriju dy grupe, 20 trenera me profilicencë, e ka qitë kriter, e ka vut kriter në Superligën e vetë. Trenera do të me qenë me profilicencë, nuk ka me tjetër licencë. Pse? A s'ka mujtë me dhe trenera, se dhe trenera s'munë, se e kanë logaritë që duhet më shkarku, më ndru me dhe në të rjekje. E ka kriju, e ka të fishu numrin, e ka qitë si standard. Pse e ka qitë standard? Prapë me zgjellë me standard. Prapë me zgjellë ato. Edhe me mbrojt produktin e vetë që ka kriju e vetë. Këtu do të thotë kjo... Kjo si thotë në trenero, a keni diskutu këtë regull që do të implementohet? Jo, jo, s'ki ku e diskutojmë këto. Pse, nuk mbarim ledhe, shusat atë trenerve? Shoqata e ka kryesinë vetë, ka organin. Ka kryesinë, po unë veç e mora si shembull që te ardhmë. Do të thotë ne fillu me krijuani këtë lloj kulture. Kulture do të thotë ku komunikimi reciprok edhe respekti reciprok. Tash. Ka trenera që nuk mundën me mbrojt veten, nuk e kanë fuqinë me mbrojt veten. Ndoshta unë atë nori lejdoni po flas. Unë kam fuqinë, unë me vetë trener 10 vjet pa qenë trener, po unë mbroj veten, nuk e lejoj veten. Dikush nuk e ka atë fuqi. Apo nuk do me mbrojt dhe qapo dhjone. Po me gjithat, duhet më kriju ajo pjesë e një loj edukate, ku duhet më mbrojt, më respektu. Respekti me qenë ndërsjerë. Jo të në trenerë presidencën, po edhe presidenta trenerë. Këto duhet me kriju. Kur kjojt kjo loj nivelli edukimit, tim, atër gjonat fiksonej ma mirë. Unë e kom do një shambull, edhe këto që e cikon. Problemi pëse është kjo kaos, edhe po reflektohet, edhe kom reflektohet dhe ma shumë. Shembull e kem Feroniklin, unë e kom cek shumë herë. Pse o kaos, ne si shoqëni sportive, nuk kem gjendje, nuk i kem atë fuqi, ne apat kohor ma të gjatë, me do të me gjithë të investime, me pagu letarë 7.000, 8.000, 3.000, 8.000. O, është mirë më ngritë pagat, ajo është diskutohet. Po do të më kriju në standart, e më shembull Gjermanin, pse nuk kem kur probleme, sepse i kanë caktuar në gjona dherë ku guzojnë. A kanë vinë kufin e dherë ku guzojnë me shku. Tek ne si shoqni do të thonë nuk kem atë fuqi me ekzistu. Edhe pse është kaos, sepse është kjo euforie, du më shku në Evropë, ndronë ekipe, merë litorë, 8.000, 7.000, 8.000, dështojnë. Ato e në krejt mjetët cilat pastaj ti nuk mund me gjithë. Edhe kështu që kem shambull, konkrete kem Feroniklin. Ajo mënyrë e menaxhimit tillë e Feroniklit, shqisë të tashmë karë Feroniklit. Së s'mon me mbjetu për një kohë mafa gjatë me gjithat me këtë lëj. Do të edhe në këtë formë, do të thonë, me qitë një standart, në ka federata. E, deri këtu guzojmë me shku. Këtu nuk kemë mundësi. Se dojmë me punu për një projekt mafa gjatë. Na mune mi vetë dyje me shkatru. Une kom informacione, një klubet cilat, jënë të dhonë miliona për më bu kampion, gjonë në elementare një trajnerit kategorive juniorave apo treja nuk ja plëcan. I qëfar klube është dajnë? Këtu na duhet me qekë këto tema, këtu e në branësi. Klubet konforme, këmë dhonë gjimdojnë. Se jep të një milion e trajner, një klub e jep. Gjyra fundit e stinorit kaluar, ka sjell një anomali të disa prej klubeve që pretendohet të jenë serioze. Në një ndeshje, në një fush të baltosur, një klub shumë serioz, mos përmendim emër, ka dalë në pjesën e dytë pa i ndru dresat, do të s'ka dresa rezervë, e pretendon titullin. Këtojnë ato detoje... është një prej elementeve të anomalive të Kosovës që jenë gjendje 1 milion të investosh dhe një set i dresave që mund bëhet komplet... Unë e kom qekë i temë më arë. Ju e dini më mirë, 5.000, 6.000 mund kushtojnë komplet. Problem. Apo, për me punu në shërbim futbolit, unë e këllëm gjithmonë, një klub për mund nuk është klub, nëse bot kampion, edhe nuk e shohë akademisë, më temë se akademi është Termiron për të ne, dhe më të ne përmena shumë paja është ljarë jemi akademive ne, shkollat futbolit, paralel me to nuk investojnë në shkollat futbolit. Për mu nuk është e klip. Edhe, unë kom dhonë edhe njerë një emision. Pse një president, pse këshiltarët e ti një presidentit, i dhonë, shqyqa, apo dhe me dhonë një milion euro, këtë përmbu kampion po. Mos jetë një milion, që 800 njerë, njëjtë është. Njëjtë nëse programu mirë, edhe bo mërkatot mirë, shëndosht mirë, njëtë kemi arrit objektiven. Apo dhe një milion po. Doj 200 mjero investojnë infrastruktur, investojnë shkollë futbolin. 2 vjetë, 400.000, 500.000 mjero investojnë shkollë futbolin, ati shfar kusht i kreën ti. Pastaj ajo reflektojnë, dalin e talimit. Stabilitet.
stabilitet, po gjerën lojtarëve ti ta lejnë atë 30 jamë ose kushtet. E ti nëse gjitha ato mjete i derë vetëm në ekipën e parë, edhe këne nuk e këtë për mërë kje klub. Mendoj që këtu është gabimi malë, këtu bëhet gabimi malë, këtu e logaritat kaosi cili vërtet asë kusht nuk përvrejtë. E përmendeve, a ka ambicje, ndoshta gjenerata e re e trajnerve do të ketë ambicje që Kosovën ta shfrytëzojë si trampolin, njëjtë si një yll i futbollit që synon të fillojë karrierën në Kosovë dhe të dalë pastaj në Evropë, a kanë këto ambicje trajnerët që shkolla e futbollit kosovar njihet edhe në botë? Atë që përmendem e drejton Kukën, ta shkolla judos kosovare, stili i judos njihet në botë si stili veçantë. A kemi këto synime në futboll? Jo. Pa shënim për medalje, apo janë shumë optimiste. Ti fol për shënime për medalje me punu jashtë. Nuk e kemi shënim për medalje jashtë. I kemi. Vetëm pak shënim për medalje me punu jashtë. Nëse një lojtar s'ka shënim prej këtujt, medalje me lujt në një klub tjetër jashtë shtetit, ai nuk duhet me lujt futboll. Edhe trajneri që nuk ka shënim prej një klubi me shkuën në një klub më të mirë, edhe prej ati klubi me dalë jashtë, edhe ai zhvuk me punë. Nëse kreacim futbolistat e shohin si trampolin të mirë për me dalë jashtë, trajnerat, cilin vend rajon mund t'a kënë trampolin? Po du me e lidh me diçka që është krejt onë. Trajnerve ma sot du me e prasin në shtetën rajon, du me e prasin në Shqipni. Qëre? Ose Macedoni, ha? Macedoni kam pas, Na kemi numër trajnerve që simbas meje mujnë me punu në rajon ku dojnë. Të gjithë trajnerat tonë që kam fitu titull të Kosovës, mujnë me pëshku me punu në rejon, me punu, pa pikë problemet. I kom pa punën, i kom pa klubet krejt. Ska prej neve trenerave që s'ka pas ndo një ofertë me dalë jashtë. Ka. Unë e kom pas të fundit që pëta, bilim ka pas pyt një gazetar, Amerikë, Liga Gjysëm Profesionali. Po, kushtet që i kanë ofru, kur hjeken krejt gjana taksat e këto sane, bykët në nivel i Kosovës. Ta shë e vlen me qenë 20 orë në aeroplanë, larkë familjes për një pagë që është si këtu, ose ma e vogël se këtu kur i e krejtë gjanët. Na nuk kemi njerëz të cilët meren me transferimin e trenerve. Trenerë të rejonit kanë mri me shku në 4 rëndë të botës. Në 4 rëndë të botës. Na nuk kemi njerëz të tilë. Ska interes për menagerve? Na kemi shqiptarë menagera shumë të furt. Po që smirën në trenera? Të cilët kanë lojtarë në atë ergjellën e vete edhe në 40 milion euro që kanë vleftë, po nuk meren me trenerën. Pse? A kemi, e pse? Që kjo është pytja, pse? Qysh mundet me qenë prodhuesi i keq, a produkti me dalë i mirë? Është totalisht e palogjikshme. Që ose kemi kriju liridonin, dalkun, curin, muriqin, këta, qka ka keqte ato trenera që ka përduar? Kushte shumë kësia. E tash, na nuk kemi qasi njerës të cilët kanë menaqu. Nëse hynë edhe pak analizën region, keme po që kemë Macedonë në përbut, Sërbë, Kroatë, Bosnës, etjera, etjera. Na kemi po sërra që ikonë Kosovë, trajneri pëj Bosnës me bujtë madhe, edhe mas 2 muje shkaj, 1 muje, 1 muje gjysë shkaj. Pa njeri ka gjithë punë në Kinë. Do me dhëmë këtu s'ka mujtë. A jemi tregi pa përshtatëshëm? Jo, s'jemi tregi pa përshtatëshëm, jemi nuk e përkrojmë në një tjetër. Shumë i mirë, po nuk kemi njerëz të cilët kanë me na marrë dhe me qu edhe me garantu për ty. Nuk kemi. Flas për një trajner botës, nëse s'ka gjetë vend në Kosovë dhe gjenë në Kim, a jemi ne tregi pa përshtatëshëm? Ka gjetë në Kim se i kanë njerëz të cilët i qujnë. Kjo shumë e kjartë. Menageri i mirë, ta merë dhe lojtarin që është me ligamentet këputuna edhe ta qënë ekip mirë. Këto për e dim se na kemi punu, kretë kemi lujtë të gjithë, për e marë pak si në mënyrë matë vrashtë. Unë e këm posë ofertën para fillimit kampionatit, gjysëm shtinorit, me shku në Macedoni. Edhe, dy kandidatë kemi mitë. Pra po marë kandidatë i atyjtë. Oshtë marë. Bravo i koftë. Menageri, se anë e kretë, o kryinë e përmes menageri. Mu më kanë thirë në telefon. Se dhe unë e këm lujtë një kohë në Macedoni, në fund kërë e këm kryinë. Aden një hurit lidhje mas lidhje e njërë. Abner, po është që do të me qenë pjesë e kampanjes Made in Kosova, përbërojti produktit Kosovës, gjithësi. Dhe trajnerë aty në natë kampanjë. Shumë i thari madhja asaj dhe pa u bo kampanja, të unë në shpi produkt e tjera kur s'ka një për postonat. Fillojmë edhe me trajnerat. Edhe me trajnerat. Unë e për që ato, para festës, para viti 3, kom thonë, këtu kemi qena, po të kujtojtë, kur kom thonë, nuk lo, sot jom gjallë, me ma ngu që asë një trener kosovar. Heq asë një.
se e kanë bu punën në mënyrën më të mirë, në kushte shumë të vështira. Shumë të vështira. Po këto çta trenera kanë punu, një ditë në sol, një ditë gërmi, një ditë në shkollë fillore, një ditë fush kur ki mujt me dal, edhe ki kriju diçka. Po s'mundesh me kriju nëse s'din me punu. Është ashtu? Shumë vërtet. E tash pse mos pse me më nënshmu dikush mu kolegët e mi prej që po vika dikush prej jashtë ta? Jo, më çfarë? Ka se... trenerin vushtri italian, a çka qenë? Italian. Unë ja kam zonë për të madhe një shoku tem, kolegi juaj që ka shkruajt ka punu në Inter edhe tha tash s'ka desht me met në Inter, ka në vushtri. Çfarë demagogji është ajo? Kur ai po vjen këtu te na e din që kushtet e punës janë mizerie, a Interi ka në ashta 20 fushat futbolit, apo? Ka dash marrë me kontribu. Edhe a njëri që ka arë këto, kur ka desh ka dhonë deklarat për televizion, kur s'ka desh s'ka dhonë. Që është ofendim për neve. Kur te hup, lojnë, dhe vlojëm, ka dhe që ka ndohë. Edhe që ka qenë ka poku, që kom dollë, kom kritiku, se e mora vetë si shambull, kur ka dhonë, këtu s'po din me lujt taktikisht. Po ti ke arë për interet, për s'po në mësën. Hajde mësën a që është pëllu taktikisht. Vendin ku taktikisht jo, se përgjë shumë. Është, për që ato thash, shumë më ka pengu edhe më pengon. Po vjen dikush që po folë ka gjutë huj që në ka maj mirë se na? Jo, më jo. Kolega, a më se jemi në 3 minuta dhe fundit të kësaj bisede. Këtë minuta prej, dhe kemi morë. Zeridone. E tha më bukur pak më herët edhe me shaka, ne të vjetrit nuk i lëmë trit me folë shumë. Se cila për disedave... Me tregu prej Macedonisë, për na këshyrën edhe për na për cilin. Okay. Gja në të folja për të bëjnë. Të folja dhe ne. Kuzve, e di që e për cilët shumë rëtë këja edhe në Shqipëria dhe në Macedoni, sepse janë tema që i kemi prekuar dhe për trajnarët e atyre viseve. Po se cira prej diskutimeve, nevojit e taketa dhe konkluzën. Ku është një jo zgjidhje në kësaj? Adresa shoqata trajnarëve, që të ngritet zëri për mes tyre, bëhet presioni edhe të klubet edhe të federata që të regulohet edhe ligjërisht edhe infrastrukturat në mekanizma tjerë kjo çështje, apo si e shini, si më ndalim. Po filloj me Liridonin, se e lam i kritikum që s'të kanë lënë me folë. Kjo kam qenë shumë e vështirë, dhe më thonë për të ardhmen se vetëm është zgjidhje është kontratat e trenerëve që ai bojnë, që t'jenë të mbrojtën gjithkohës. Edhe klubet, trenerët tonë që janë vendur, mos t'i shkarkojnë mas 2-3 muajve që nuk kanë sukses ose diçka. Po me rastin e fundit, pretendent për titull e shkarkon trenerin. Merr trener tjetër, kush e di sa të garanton ai se ti do të kesh sukses të tërë. Kështu që nuk e di, unë më shumë e shoh te kontratat pak duhet pak me udhim të aty në presidentëve shkarkimi i trenerëve, pastaj edhe ajo ju dhan vetëm bazë financave. Ajo është çamë penalizimet përmes kontratës për turkësyer gati te fillimi esenca edhe që e dham edhe pak më herët. Ganish kurt një rikapitulim të kësaj si është zgjidhjen. Që të mos përsëritë nga bimet e njëta. Po qita këto që e cekë tash, jo, dhe në qita këto do të më morë parasysh për më gjatë. Zgjidhet për eshtë nuk do të të kurë. Po, asë nuk e presim më nëse të të nën bëzit. Vetëm më reduku, po. Vetëm më reduku, më zvoglu pak, në më dhonë këj fenomen, me qenë pak ma real. Edhe, me dhe po thonë, përveç këtyne pjesëve juridike me kontrata me këto që tash që vërtet është një faktor shumë i rëndësishëm që do të me edhe ne do të me implementu, është edhe çështja e vendisimit. Unë mendoj se kjo është një faktor shumë i rëndësishëm. Duhet më vendisu. Si më vendisu? Nëpërmes informacioneve, nëpërmes projekteve ndryshme, duhet edhe federata këtu me strategji. Do të thonë, neve gjithmonë na mungon gjithë aspektet. Një lloj projekti nacional në futboll. Gjithë aspektet, kur them gjithë aspektet, u them gjithë. Edhe mënyra e organizimit të klubeve, me që kriterë e klubës se edhe me plëcu disa kriterët në shkolla futbolit tyne, jo të milion anash, do të pastaj një strategji nacionale. Dhej, kjo më ngonë tekni edhe mendoj që këtu duhet merë kjo parasyshëm edhe mu vedisu. Mu vedisu presidentat edhe me tregu rrugën e duhur njerëzit që janë afër tyne, që logaritin profesionistat asaj fushë, me vedisu edhe me dhonë informacione sakta se cile është ajo rruga e duhur për cilën ata duhet me ndjek. Edhe mendoj që njerëzit afër duhet shumë me kanë rol shumë të madh ato. Edhe mendoj se kjo është gritja e opozita presidentit, edhe trajnerët e kanë misionin e përbashkët. Vet. Kjo ka kë kompetencë, do të thotë, në hierarki të klubit. Titullin e kampionëve të suksesit janë përbashkët. Unë them kështu, në hierarki të klubit. Secili
i ka ato përgjithësi e veta mbas kompetencave që ka. Presidenti, drejtori sportiv, trajneri, lojtari, secili është përgjegjës mbas kompetencave që ka. Edhe nëse kjo respektohet, atëherë, edhe në kuadër kësajna, ekziston edhe ai respekti reciprok, unë mendoj që pastaj gjonat këto. Unë thash edhe një herë, duhet më vetësu, e para, faktori para është çështja e vetësimit. Duhet më vetësu. Kjo bëhet me komunitet. Ju mediat, ju keni një rol të atashëm cilin ende nuk e shfizon ashtu si shdo. Jo tajmë këto në përgjësi. Unë e shë shumë raste mështu marko, shumë media bojnë emisionet ndryshme, makë shumë janë shako, se që qenë do një temë që është interes. Apo ne, morën për shako, për klikimi, për kësi që është totalisht e pa e përnë. Për cilit fenomen është momenti, transatu si publik nuk e kemi atë problem. Jo, e marrë shemë për duam të jemi filharmonia e Kosovës. Jo përgëzaj, është temë shumë interesante cilë e merë shumë kohë, do të më trajtu. Nëse ju si media do në më shfridzu fuqin e juve, gjithë mund shërbim sport, apo dhe fusha tjera, dhe sportet tjera, po sigurisht në sportit. Edhe ju mune me lu rol shumë të madhë. Pa tjetër, pjesë e këtë i zinxiri. Gjithë mund bashkëpunim me neve, ku ju edhe ne i jep një ato informacione juve, ne informacione tona, kështu që paka shumë do dhënë. Dohet ko, kërkom kjo ko, po me gjithat, nëse lejoj me shku koa, me ubë koa, koa është një faktor, është i cili nuk mund pastaj të rekuperohesh në shpesh. Kështu që... Falënderit shumë, Gani. Falënderit për këtë opinion. Falënderit shumë, Gjeditonit, të Kaniu dhe Arnorit. Arnorit, i betëm bërë shkurt një rekapitulim, Arnor, apo ti kanë marrë këtë fjallë? Ja, kanë... Elaboruar shumë mirë këtë. E kanë përmledhë krejtë qëka është esenca. Arnor, vërtet, Gani, falënderit edhe Eliridonit. Uroj që t'inkurajohen atë gjeneratat të reja që me zejnë e trajnerit një zejë shumë fisnike dhe shumë rëndësishme të inkurajohen dhe të vazhdojnë punën e mirë dhe jo që ka ajo bindit që patë obligimi, atë frikën që të merët me zhejnë trenerë. Obligimi jonë është mi përkrosh edhe neve në kam përkro trenerë atu. Po pra, se cilja ka pas një fillim. Obligimi jonë është dhe të mo përstejtë. Falinderit shumë për kontributin në këtë temë shumë transition. Dresa Artan, januari kështu ishte e ngjeshur me këto shkarkimet, po nga nga tjetër dhe shumë klube të vendit tonë, kanë filluar fazën përgatitore. Është pikërisht lideri Superligës në futboll, Gjilani, që e ka përfunduar fazën e partë përgatitjeve për stinorin e ri. Skuadra e Ismet Munishit këtë fazë e ka filluar dhe e ka përfunduar realisht në Durrës, dërsa fazën e dytë do ta zhvillojë në Antalya të Turqisë, ku edhe do të luajë 4 ndeshje kontroluese kundër disa skuadrave evropiane. Edhe këtë tem do të ashtjelojmë në emisionet e rada, sepse është shumë rëndësi. Në sezonën e dimrit, ekipet shkojnë, ushtrojnë në temperatura 12 deri në 18 gradë, kthehen pastaj zhvillojnë ndeshjet në lartësim tjetër, edhe mbidetore edhe në kushte tjera, dhe nëse do të ishte vera, që përgatitemi për gushtin dhe shtatorin në fillimin e sezonit, do të arsyetoj, po kjo diskrepancë temperaturave dhe lartësive mbidetore do ta trajtojmë në emisione tjera sa ja vlen që klubet të bëjnë investime 15.000 apo 20.000 euro për një shkurje në kampet të tila dhe sa po reflektohet kjo në futbollin e Kosovës. Gjithsesi, ekipi joni ishte në Durrës. Ndjekim materialin e përgatitur nga kolegu Skëfter Blakaj. Lideri i kampionatit të Kosovës në futboll Gjilani dje ka përfunduar fazën e partë të përgatitjeve parasezonale. Në këtë fazë, në cilën më së shumti i jepet rëndësi përgatitjes fizike, Gjilani ka qëndruar në Durrës, që përveç kushteve të përgjithshme për përgatitje ofron edhe kushte tepër të mira klimatike. Po këtu kemi pas të tropikali kushte shumë të mira për stërvitje. E kemi shfrytzu maksimalisht, i kemi marrë ato ngarkesat që duhet marrë në këtë fazë, edhe sot e kemi dhe stërvitjen e fundit, duhet të kemi për Kosovë, dhe jam shumë i knaqën me angazhimin, me kushtet që kemi pas të për të pregadit dhe e kemi shfrytzu maksimalisht. Keni qenë një javë këtu, si është forma fizike e lojtarëve, pasi që tani është fillimi dhe ngarkesa, definitivisht është më e rëndë paksa për rikthimin e tyre? Unë kam qenë shumë i knaqën me gjendjen e futbolistëve pas pushimit, sepse ne ju kemi dhënë programet, jemi marrë vesh që të punojmë edhe gjatë fazës pushimit. Gjendja ka qenë shumë e mirë dhe kemi shfrytzu që kemi fillu prej nivelit pak më të lartë, do me thonë përgatitjen fizike. Këtu kur kemi ardhë, kemi punu 3 herë në ditë, do me thonë
stërvitja është zakonisht intensive dhe kanë qenë jashtë zakonisht disciplinum, kushtet kanë qenë shumë të mira këto, do të me cekë ushqimi ka qenë jashtë zakonisht i mirë, tretmani, fusha, gjitha do me thonë kanë qenë në nivel edhe i kemi pas gjitha kushtet për me bo një fasë përgatitore jashtë zakonisht suksesme. Sot do t'i përfundoni stërvitjet në Durrës, se përmendët është stërvitja e fundit që do t'a zhvilloni. Cilat janë planet pas kësaj stërvitje? Çfarë do të bëjë Gjilani me t'u kthyer në Kosovë? Me t'u kthyer në Kosovë, ne do t'i bëjmë përgatitjet për munisë me datën 18 për Antalya. Atje do të qëndrojmë 12 ditë dhe i kemi 4 ndeshje miqësore. Atje më shumë do t'a shfrytëzojmë pjesën ku do t'i rregullojmë defektet, do t'i rregullojmë lojën. Do të thotë anën tekniko-taktike apo jo? Po, anën tekniko-taktike do ta rregullojmë atje. Kemi kundërshtar jashtëzakonisht fort, edhe po ashtu atje kemi kushtet jashtëzakonisht mira, do ta shfrytëzojmë maksimalisht që të përgatitemi sa më mirë për fillimin e edicionit përfundimtar të kampionatit Kosovës. Normalisht skuadra ka qenë njëra prej pretendenteve kryesore që është prej fillimit të kampionatit. Keni pasur ndonjë ndryshim sa i përket largimit apo ardhjes së lojtarëve? Nuk kemi pasur ndonjë ndryshim. Na jemi, dhe me thonë, duke pa nëse shfaqet në treg në të një lejtar kvalitativ normalisht që dhe ta marim, por jo dhe më zdoshtëmërisht. Dhe thot nevoj nuk keni për ndë një lejtar që e keni parë se keni ndë një dopsi apo mangësi të më mirë? Jo, ne nuk kemi dopsi, nuk kemi mangësi, por normalisht që skuadra duhet arrit konkurencen në vazhdimësi, që të përmirësot, dhe me thonë që të ketë lejtar sa ma shumë kompetitiv brenda soj. Ne jemi shumë mirë, nëse shfaqet ndonjë lojtar në treg që na mbush syrin, atëherë normalisht që do ta marrim rradhën tonë që ta përforcojmë konkurrencën. Kapiteni Ylber Kastrati është njëri prej futbollistëve më me përvojë në klub dhe si i tillë është shumë i rëndësishëm te ekipi Gjilanës. Ylber, jeni duke zhvilluar përgatitjet përfundimtare këtu në Durrës, si po shkojnë përgatitjet në fillim kështu në përgjithësi për ekipin? Po, është vërtet kemi ardhur në Durrës, po zhvillojmë këtë fazën ashtu që është më rënd pak. Faza fizike. Gjithçka që duhet në këtë fazë është motivi dhe atmosfera, të cilat janë baza për kalimin sa më të qetë dhe sa më të mirë të kësaj faze. Deri tani ka shkuar gjithçka në rregull, fatmirësisht nuk kemi lëndime diçka në ekip që është shumë e rëndësishme për ekipin dhe për rrjedhën pasaj të kampionatit. Gjithçka po shkon në rregull, motivimi është i lartë sepse kemi një bazë nga çdo sezona e kaluar. Dhe është një motivim dhe atmosferë shumë e mirë, shumë sportive. Kemi një grup të shënosh të lojtarëve të cilët edhe bëjnë atmosferë dhe kanë motivin nga mbrapa. Sa i përket anës personale, fizikisht si e kthyer pas këtij pushimi, ke arritur ta rigjesh atë formën? Po tash vitet po ecin. Nuk është jam keq fizikisht, jam mirë. Këtë gjysmë sezon të kaluar nuk është se kam pasur ndonjë minutazh të madh. Mirë, po jam i kënaqur me ecurinë e ekipit tash. Kam bërë disa vite këtu në ekip dhe më shumë pika parë është suksesi i ekipit. Dhe unë personalisht jam i kënaqur sidomos me sjellën e trenerit ndaj meje dhe përgjithësitë që më ka dhënë ekipi, edhe pse nuk po jam aktiv. Po jam aktiv në një pjesë tjetër, ndoshta nëse mund të them këtë mozaikun e suksesit, edhe unë po e plotësoj me kockat e ndryshme. Tregom, je një kohë gjatë te Gjilani, a je duke i vërejtë ndryshimet, do të thotë edhe sa i përket cilësisë të skuadrës, mirë po edhe sa i përket synimeve që i ka skuadra në çdo edicion? Po normalisht ekipi që disa vite prej ardhjes së sponsorit të ri ka ngritje si në kualitet tash është domosdoshme të thuhet sepse në Kosovë është ekzistence se financat e bëjnë ndoshta edhe cilësinë. Fatkeqësisht nuk është kjo. Mirpo ndër vite ekipi ka ngritje në cilësi, ka ngritje në kualitet. Sidomos këtë vitin e fundit tash në këtë çështje sonor jemi edhe kampion. Dhe detyrimisht kjo na forcon dhe na motivon që sezonin e dytë luftojmë edhe më fort sepse kemi obligim ndaj asaj që kemi bërë 6 muaj të kaluar dhe ndaj obligimit që kemi ndaj tifozëve. Definitivisht ekipi ka ngritje në teknik, taktik, në profesionalizëm. Kemi lojtarë që kanë bagazh të lartë të futbollit në mbar treva shqiptare që kanë luftuar edhe në grupet e Europa Ligës. Kemi shumë lojtarë cilësor dhe kjo e bën edhe ngritjen e cilësisë në ekipin tonë. Mendon se do të arrijë Gjilani atë synimin kryesor si vjet? Ta është unë e ceka se këto 6 muaj të kaluar jemi kampionat dhe kjo na obligon, por edhe na motivon që këto 6 muaj të tjerë të jemi edhe më të fuqishëm në synimet tona që i kemi. Argentina si Agustin Gonzalo Torrasa ka qenë një prej lojtarëve kryesor të Gjilanit që prej transferit të tij nga Tirana në fillim të edicionit. Por ahora
todo muy bien. Hemos casi terminado la primera parte de esta preparación. Momentalisht gjithçka po shkon mirë. Sapo e kemi përfunduar pjesën e parë të përgatitjeve, që është e vështirë, por edhe shumë e rëndësishme. Jemi duke u bërë gati që të udhtojmë në Antali për fazën e dytë të përgatitjeve, që të jemi të gatshëm për pjesën pranverore të kampionatit. Unë mendoj se mund ta fitojmë kampionatin për shkak se kemi përparësi, pasi që jemi të parët në tabelë, mirë po duhet të qëndrojmë me këmbë në tokë, të punojmë shumë, pasi që edhe më tej nuk kemi fituar asgjë. Për këtë arsye jemi duke dhënë gjithçka nga vetja në këto përgatitje, pasi që kemi punë shumë të vështirë në kampionat, por edhe në kuadër të Kupës së Kosovës, të cilën gjithashtu dëshirojmë ta fitojmë. La única manera de prepararse de la mejor manera para lo que será este semestre que como te dije antes será decisivo para nosotros porque se define todo el campeonato, la Copa de Kosovo que también la queremos ganar. Gjilani të martën do të niset në Antalja të Turqisë ku do të qëndroj 12 ditë për të zhvilluar fazën e dytë të përgatitjeve. Atje skuadra e Ismet Munishit do të zhvilloj 4 ndeshje kontrolluese kundër ekipeve të ndryshme evropiane, duke filluar me 21 janar kundër zvicranëve të Iverdon. 2 ditë më vonë do të përballet me rusët e skuadrës Çajka. Me 25 janar gjilanazit do të zhvillojnë ndeshjen e tretë kontrolluese kundër ekipit nga Kazakistani Shakhtar Karagandi. Dhe ndeshën më të vështirë, skuadra e ka ruajtur për fund me 29 janar, kur do të luaj kundër ekipit të Superligës Turke, Gaziantepspor. Kalojmë në basketbol, atje ku këtë vikend të zhvilluar edhe Giro e Radhës, atje ku Rahovec imposhti dritën e nga ana tjetër, ylli triumfoi ndaj Bashkimit. Rahovec e mposhti dritën me rezultat të thellë 103-90 në ndeshjen hapëse të Giros së 16 në Superligë, derisa ishte fitorja debutuese e trajnerit Malinkov. Fillimisht drita mbylli çerekun e parë në epërsi prej 3 pikëve, mirë po vreshtarët e morën lojën në kontroll në periudhën e dytë, të cilën e mbyllën me 10 pike përsi. Në çerekun e tretë Rahovec e thelloi epërsinë edhe më shumë, derisa në çerekun e fundit e ruajti epërsinë dhe e regjistroi fitoren e 4 të stinorit. Milik Jarbru shkëlqeu me triple double prej 23 pikëve, 11 kërcimeve e 10 asistimeve. Ai ndryshe luajti edhe me 5 blokada, derisa u ndihmua edhe nga Monroe me 23 pikë e Musab Mala me 18 të tjera. Te drita Isaiah Johnson e theu rekordin personal me 43 pikë, derisa rekord ishin edhe 17 kërcimet që i rrëmbeu. Rahoveci me 4 fitore, 11 disfata gjendet në pozitën e parafundit në tabelë, kurse drita po vazhdon seri negative me 0 fitore e 16 disfata. Kampioni aktual i Kosovës në basketbol ylli po vazhdon me formë të mirë. Skuadra nga Theranda serinë e fitoreve ka vazhduar me të radhës të regjistruar ndaj Bashkimit me 17 pikë dallim, rezultati 78-61. 10 minutë që i pari ishte i ngushtë, megjithse në çerekun e dytë skuadra Nikoqire ngriti epërsinë vazhdimisht për të shkuar në pushim me 7 pikë dallim. Ylli vazhdoi me ritëm të lartë edhe në çerekun e tretë, që rezultoi të ishte vendimtar në këtë sukses, pasi në periudhën e fundit kontrolli ishte totalisht e verdhëzin që mposhtën me lehtësi arpagjikët. Gzim Morina dhe Hendrik Sirko me nga 19 pikë ishin kosha shënuesit më të mirë të yllit, derisa edhe Erjon Kastrati shënoi pikë dyshifrore 18, të vetmit në ekip që mbyllën ndeshjen me pikë dyshifrore. Nga ana tjetër, Valon Bunjaku me 24 pike, Kendrick Thompson me 19 cosh u veçuan te Bashkimi. Ylli gjendet në krye të tabeles me 12 fitore 4 disfata, kurse Bashkimi me 8 fitore 8 humbje në pozitën e 4-të. Do të vazhdojmë të jemi të sportet e palestrës në pjesën e dytë të emisionit Arena Sportive, ku sot do të diskutojmë me panelistët e radhës, me cilët do të zbulojmë pas pak se kush është në studio, por fillimisht këtë temë të diskutimit që do të kemi me ata, do të hapim me kronikën që fletë për rrugtimin e Kosovës gjatë kësa jave që e pati. Një rrugtim gjysëm gzim, gjysëm zhgënjim, me fitoren të fillimisht të ndaj Turqis, e pastaj që komtarja Kosovës e pati edhe me
Belgjikën, natën e mbrëmshme, ku u shuan edhe gjasat që të pretendojnë për një kualifikim të mundshëm në fazën e radhës të kualifikimeve. Pra të ndjekim me fillimisht kronikën, pastaj do të ndalemi për të diskutuar për rrugën e Kosovës në kualifikimet për kampionatin botëror të 2023-s. Kombëtarja Kosovës në handball ka shënuar fitore të mëdha në kualifikimet për botërorin 2023. Të mërkurën mbrëma në Prishtinë, djemtan fitua ndaj Turqisë me rezultatin 26-24. Fitoria është arritur me luftë të mëdha sportive dhe me angazhim të pashoq. Dardanët e përkrahur nga shikuesit barazuan në pjesën e parë 13-13, derisa loja barabartë u zhvillua edhe në pjesën e dytë. Por finishin më të mirë e kishim ne duke fituar në fund me rezultatin 26-24. Kapiteni Valon Dedaj ishte i shkëlqyeshëm duke shënuar 9 gola, derisa Dreneta Hirukaj realizoi 7. Në listën e realizatorve ishte edhe Drilon Tahirukaj me 5 shënime, derisa Bujara Mosaj realizoi 2 gola e Shaban Zogaj e çoi topin në rrjet 2 herë. Vlen të përmendet se parasitje pozitive kishin edhe dy portierët Haris Berisha me 8 pritje e Liridon Zena me 3 pritje vendimtare në momentet e fundit. Për avancim në fazën tjetër kualifikuese, na duhet një fitore të shtunën kundër Belgjikës, e po ashtu që Greqia të fitoj ndeshjet me Belgjikën të enjtën mbrëma dhe me Turqinë ditën e diel. Kombëtarja e Kosovës në handball ka humbur nga Belgjika në ndeshjen e fundit të eliminatorëve për kampionatin botëror të vitit 2023. Të shtunën mbrëma në Hasselt, belgët triumfuan me rezultat 33-29. Në pjesën e parë pak gjëra funksionuan për Dardanët, si në mbrojtje ashtu edhe në sulm. Edhe fillimi pjesës së dytë nuk ishte i mirë, mirë po më pas nisën kthimin gradual. Në minutën e 49 u afruam në një gol 26-25, por dështuam në sulmin vijues për të barazuar rezultatin. Belgët shënuan për 2 gola e përsikur se 3 sulme tona vijuese nuk ishin të suksesme me çka ndesha faktikisht edhe umbyll. Në këtë duel ka ndikuar edhe mungesa e Zon Gjukës dhe Shaban Zogaj të dy për shkak të lëndimeve. Drenit Tahirukaj me 8 gola ishte figura më shquar, derisa vëllau i tij Driloni i realizoi 2 më pak. Kosova në këto eliminatore i ka mbledhur 3 pikë dhe nuk avanson tutje pasi ka shënuar vetëm një fitore dhe një barazim, derisa në të gjitha ndeshjet tjera ka pësuar disfata. E pikërisht për diskutuar rreth rrugtimit të Kosovës në handball në kuadër të këtyre para kualifikimeve, në studio kemi të ftuar trajnerin e handballit, zotrin Taib Kabashi, mirëserdhet. Mirë, faleminderit shumë, mirë se gjetë. Si dhe handballistin Olion Beshiri, Olti mirëserdhe. Mirë mama, faleminderit. Mirëserdhet, kënaqësi që kemi në studio. Sigurisht e pam një rrugtim të Kosovës, e thash, sa do që në nxallën shprejsat me atë fitore, dëshira e madhe për të aparë dhe në fazën tjetër edhe shprejsat dheri në fund edhe mbrëm në mbajti në ndeshën ndaj Belgjikës, por ndoshta kjo është kapaciteti jonë. Po, thëmë të drejtën artan, shumë herë po afrom afer, ishte dhe vitin e kalun këndër ma lidzimin i fitore në Çekë kampion evropian. Po. Kemi, dhe me thonë, përfasusja sekundarion, kemi kvalitet, kemi lojtarë, po gjithmonë bëna një hapë jesi mra, pa thamë ashtu, kur po vjen të lojtë kryesore, ose për kvalifikime, ato pak nuk po jem syqeli dhe gjithmonë bëna mungoj që i hapë i mramët. Edhe këtë rast fitoj shumë këtër Belgjikës, ose një lojtë këto mrena, në veç që kvalifikoj shumë në rundin e dytë. Këto kanë qenë para kvalifikime, por prapë se prapë mendoj që edhe një fitore, një barazim, të i marë parasysh rëthanat edhe dy vite e funit Covid-i që kanë ndodhë neve dhe kejtë botën për ndodhë, thëmë që rezultatet nuk jenë plan parë, vetëm është pjesmarja shumë ekipeve dhe thëmë botërore dhe evropiane. Po shqiet që po kanë probleme dhe formacionin me ba, shumë ekipe matë mëllaj që kanë kapacet litarve, shumë matë mëllaj se të ena që është, por prapë se vëna nuk kena nda, kena lujtë falifikimet edhe për botërore, evropiane edhe për botërore, po thash një hapën ambungon, kursësaj për këtë thash kvalitetit, Kosova ka kvalitet, ishtë duhet me lu falifikime, jo par falifikime. Kena kanë par falifikime në kampionatë evropian, kurse kombinatin tash botërorin par falifikime. Në mendoj se Kosova ishtë duhet me lu falifikime dhe ishtë duhet me kalu këtë grup, ka punu shumë
federata bashkëpunim me shumë klube dhe me stafin trenerë profesional që të kemë rezultate më të mira se ato që kemë tash. Po thash ndoshta këto dy vite fundi na kanë lënë pak anash. Ana na kemë punu domethënë shumë trenera edhe federata edhe ministria ka pas shumë kampe, shumë përgatitje që këto vite të kualifikohen doni prej kampionate evropian ose botror. Po prapse pra mendoj që ai hapi i fundit po na mungon. Edhe që jem rrugë të mirë, mendoj prej sporte kolektive jem mirë, edhe futbolli ka qenë afër kualifikime Maqedonisë që ndodhi njëherë me çetë Covidin e poshtër, po thamë ne. Por edhe neve nuk na ka dëmtuar shumë, por shumë do me thonë për një shtetë si nëse do ta kishim fatin e njëtë, me e përmende Mali në zi në atë fitore që mund të na dërgonte në kampionat evropian, Mali Zi deshi shorti që në kampionat evropian të jetë me Danimarkën, po edhe me dy tjera ish republikat e Jugosllavisë me Slovenin dhe me Maqedoninë e Veriut. Këtë fat ndoshta do ta kishim edhe ne, aty do të ishim dëshira për mesen atje. Trener, e përmendet që këto janë para kualifikime, por nëse flasim realisht, a e meritojmë të shkojmë realisht direkt në kualifikime, apo nivelli unë është këtë duhet pajtojmë me këtë nivel edhe 18 vjetë pas pranimit në arenën ndërkombëtare? Po thomë të drejtën, pëshini dhe vetë, s'kem qka me folë për hembollin ish Jugoslavë, ku edhe na kem qenë pjesë. Gjenerata jonë kalu, parëzit e përmenu me këta kolegët edhe Ferizaj dhe Trepqa kanë qenë nivellin më të naltë, si tash që është Bundesliga për Evropë, na kem qenë Liga Jugoslave ku ke marrë pjesë në ato edhe mendoj që 6 ekipe të ish Jugoslavisë marrin pjesë kampionat për momentin evropian. Or Slovenia, Kroacia, Serbia, Bosna, Maqedonia, Mali. Vetëm na nuk mujtëm direkt me Malin e Zi, kishëm pas dëshirë edhe na të mushëm edhe mendoj që ju duhet më organizu shumë ma shumë për atë ndeshje. Dijet se dhe selektori Bojar Qerimi ka qenë efektu me Covid. Kështu thashe dhe ja është një prej arsyve që nuk po mujna me bëa qatë hapin e mranë, po në gjithë po ndodhin diqka. Po prapse pra mendoj që kem lojtarë cilët në Superligën e Kosovës edhe lojtarë që luajnë në për Gjermani, Zvicër, po edhe ata lojtarë shumica për tyne këtu, kanë njësë hapat e parë, kanë luajnë në për ekipet forta në për Gjermani, Zvicër, po është njëri për tyne dhe vëllë të kanë luajnë ligën ma në thuja të fortë, Kroacija atje, kështu që kem lojtarë, kem kapacitet, po gjithë mund për në mungën edhe pak, shpresoj që vitet e ardhshme. Ai fati, ajo shtytja e fundit gjithmonë. Ulte ti personalisht se vlerëson Kosovën në këtë në këto para kualifikime për botror. Alba me tregu drejtën sot s'kam pas shumë çështje në internet, kështu që nuk e di nëse ende nuk ka dhënë, nuk e di nëse ka pas ndonjë dorëheqje nga pozitat që i mbajnë, kështu që unë e kom prit më nën mbas ndeshjes të mbrëmshme. Po flet për principet e japonezëve ti. Jo, unë po flas, po jam shumë i sinqert, unë po flas për principet e një kombëtarës. E tha Alba shumë mirë më herët që 18 vite jemi të pranuar në arenën ndërkombëtare dhe ne më nuk Kosova nuk e ka më luksin me shku me marr pjesë. Kosova ka luksin me shku edhe me fitu garën. Në grupin që ka luajt Kosova në këto kualifikime, mund të them lirisht që ka qenë një prej grupeve më të lehta. Që Kosova me ekipën që e ka dhe me punën edhe me lojtarët e jashtëzakonshëm që i ka, këtë grup është dashme te i kalu. Ne tri ndeshje i kemi hupë në 2 minutat e fundit. Një ekipe cila punën një periudhë... 2 ndeshje me gëqin me nga një gol. Pikrisht. Një ekipe cila punën një periudhë gjatë, e sidomos ekipa që pregaditë taktikisht në 2 minutat e fundit nuk e hupë ndeshjen. Në handball jo. Në futbol mund ndodhë, mund t'ipet një gol në sekundën e fundit, minutën e fundit, po në handball jo. Kështu që për mu personalisht, unë ende jam lojtar aktiv, për shkak të angazhimeve profesionale, fatkeqësisht tash nuk po mund të marr pjesë në ndeshjet e kombëtares, mirë po për mu personalisht ka qenë një zhgënjim rezultatet, ne duhet jemi real me vetveten, nëse ne vazhdojmë me logjikën që ne duhet marrim pjesë, me rëndësi është pjesëmarrja, atëherë ne do të mbesim gjithë një prej ekipeve. Si ndihmojmë handbollit ashtu? Absolut nuk i ndihmojmë handbollit, edhe për këtë arsye mendoj që në çdo qoftë para kualifikim, qoftë ndeshje miqësore, qoftë kualifikim, qoftë kampionat evropian apo botror, Kosova duhet të shkojë me fokusin e plot. Cili është fokusi jon? Fokusi jon është me fituat kampionat, me fituat para kualifikime dhe me fituat ndeshje. A është ofendim 18 vjet pas luftës, në fakt 18 vjet pas pranimit në arenën ndërkombëtare, prapë temni në para kualifikime? Artan, 18 vite më parë janë pranu klubet. Po. 18 vite më parë janë pranu klubet. Nuk është pranu kombëtarja, kombëtarja është pranu 2014. Më vonë, do thotë, tani diku 70 vite i kemi që jemi pranu. Rezultatet janë të kënaqshme. Po, veç brumi kombëtarës bëhet nga klubet, nga talentat që dalin. Ajo çka dhem është që ne kemi kualitete.
aty është problemi, se një ekip që nuk ka cilësi, një ekip që nuk tregon lojë, edhe me humb ndeshjen, vazhdonjeta, ka qenë eksperiencë e mirë, por me cilësitë që ne i kemi, me lojtarët që ne i kemi, me zhvillimin e lojtarëve jashtë Kosovës, Kosova nuk duhet hyj vetëm për të luajtur në ndeshje, apo për të Këtë diskutim për bëjmë se ishim shumë afer, po të ishim me 10 gola diferencë, zdo diskutonim këtë. Ne patëm rastin e kualifikimeve që i patëm me Portugalin, kure kishim grup, kure kishim Polonin grup. Ato dyja të sot janë pjesë e kampionatit evropian. Me to edhe përballja është përvojë. Mirë po me ekipe si... Me Gjermanin. Pikrish, me Gjermanin. Mirë po me ekipe si Greqia, me ekipe si Turqia, me ekipe të tjera. E sidomos, për shembull, Belgjika, ne duhet të shkojmë vetëm për fitore, edhe aty nuk duhet diskutohet asgjë tjetër, vetëm fitoria. Në fakt, unë isha i befasuar pak për nivelin sa ka rënë handbolli në Turqi, sepse ndryshe ka qenë më herët, ka patur nivel më të lartë, bilet Turqinë e njohim, sepse ka qenë disa herë ndeshje miqësore dhe kemi patur bilanc negativ me ta dhe mgëzoi fitoria e fundit ndaj Turqisë. Po, unë isha kyç edhe te një pyetje që bëni Alma, më herët që mungon, çka mungon? Mungon profesionalizmi në handball. Asnjë klub Kosovës, liga jo nuk është profesionale. Edhe këta djemë që luajnë thash më herë në Gjermani, edhe në për Zvicër, ata janë faktikisht nuk e kanë prioritet handballin, e kanë sekondare, kanë plan dytë, e kanë punën, masanej pa ka lojtar, edhe në Kosovë, po edhe ata që janë. Nuk mund të jetohet prej handballit? Nuk mund të jetohet, këtu te na kurçysh nuk mund të jetohet, po edhe në Evropë ata në ligat ku janë të luajnë lojtarët tonë. Nuk mujnë. Të ishen kohen ligë profesionale, ligë Bundesligë, ata ishen mirë veç me handball. E kështë mujtë i me thyrë për Vasusës, si të këtë pavuza e kampionatit, një mujtë ditë me të buhë. Të smunit të bunë sa ta tjenë punojnë, shumica punojnë, në rast një oltit. Kënë nuk mundë mjë përgjithë komptarës dherë që e thyrën, se ka punë tjera, marë familjen. Kështu që mendojnë profesionalizme, mendojnë probleme maj malë, është taj që liga jo nuk është profesionale, mund mirë vetëm me handball, po është ata lojtarë që luajnë, që kanë shku pejtujtë, se ata që luajnë, shumica punojnë, e masa ne plan dytë e kanë handballin. Mendoj edhe kjo është një arsye që e bën Alma më herët, edhe që kjo është arsye për çeto rezultate që na mungojnë, se 18 vjet me lu Kosova, mendoj që i zhduhet me te ka lu, pse mos më marr pjesë në kampionatin evropian që thash edhe botror. Por tu kthyer përsëri tek ndeshjet që janë zhvilluar këtë javë, kemi pas dhe kemi parë disa momente ndoshta jo të mira edhe në kampin Dardan, rasti mungesës handbollistit Denis Terzici, sa ndikojnë këto raste në atmosferën edhe në punën realisht të shtabit teknik, sidomos kur bëhet fjalë për ndeshje kaq të rëndësishme që është edhe ultimë do mos duhej fituar. Shumë është ajo shumë se na nuk kem lojtar në për klube të mëdha. Çta lojtari kemi? Çta lojtari po luçi 10 vite. Edhe kemë përgatitur për një ditë marrë me luqë të kampionatet, edhe mungesat që kanë qenë. Mujmë me përmenë edhe një Skabashi, që dhe luë në ligën e partë Bajerën, bashkë me Florim Hoxhën, që i luë në Gjermoni, kanë ardhë shumë herë kanë pasë, po këtë ubinë e mëramët për shkak minutajës të vogël që kanë pasë për Fasuse, edhe për shkak punës që e kanë atje, nuk mujmë ju përgjithë ftesë zërë që i thirën se janë mërlani punë atje. Kështu që thash ato më herët që thash nuk jam profesionalista. Edhe një muaj detaj me kanë të bim këtu, kur kanë fillu të bimi me 15 dhjetor të me 16 janar, nuk e kanë atë luksas në lojtar, thuja këta që janë në ligat e Gjermanisë dhe Zvicrës, nuk janë profesionalist, pa ka thash profesionalist. Po edhe këta këtu që janë një muaj ditë me mungu ka puna, me mungu prej punës është problem i madh. Çaj është thash problemi më i madh te na që nuk është liga profesionale, ata diem që luajnë atje në liga të forta. Nuk luajnë Bundesliga anë dy sas kishin pas problem. Kishin ardhur dhe të buj çdo javë ose çdo muaj. Kur janë pauzat e kampionatit evropian e botore, ligat po shohin dhe ishin të bu. Po ata kur janë pauzat ata luajnë atje dhe punojnë kështu që ka probleme. Ka a ato që thonë më shumë domethën edhe me Denis Terzic që ka mungu, po atë edhe vet lojën e mbrëm që mungesa e Nisit, mungesa e Florimit, mungesa e Denisit, mungesa e Gjukës. Denisi u largu për çështje disiplinore, u përfol kjo. Po, për ato pedim, kurse këta për punë tjera, domethënë për punë mos që thash edhe më herët i përmena, por edhe Zoga, një djalë italian i ri që i premton shumë edhe ai lëndu Gjuka, lëndu kështu që pozitën ato kryesore ku e kanë pasur gjithmonë beku i majt, ai që shiton e jap golla, zargonin e mbollit, po thon ato që alumna është edhe kështu shumë Belgjikën e kështu falifikuar. Se Turqia ka hupën prej Greqisë. Edhe pse nuk e fillua mirë me Belgjikën. Po, veç kishim fituar. Kishim fituar me Belgjikën. Na doli gjumi von pa. Kishim shkuar rundën e dytë, se Greqia ka shumë Turqinë, edhe kem ditë që ka më shumë, se Greqia ka kvalitet, ishim shkuar se i dyti. Po çto mungesa, çto sene që ndodhen në kombëtarën tonë,
për me një alma që një kanë qenë ndike. Eshtu i nëndrëm për botërorë ose për një evropian. Të ndjekim sepse për RTK në prezencë si bojarë qërimi me një herë pas ndeshjes të nesërme në fakt, sepse edicionet tonat lajmeve për ata që nuk i dini kemi në orën 19, dhe pas kësaj ore nuk mund të realizojmë intervistat, prandaj obligohemi që t'i kemi të nesërmen. Të nesërmen, prezesi Bojar Qërimi dha një deklarat i entuziazmuar, natyrisht, sepse gjithë e kishim këtë entuziazm pas fitores ndaj Turqisë që hapi një shtek të ri, duke pretenduar që ndoshta edhe të shtunën të arrinim një fitore tjetër që fatkeqësisht nuk arritëm. Të ndjekim fillimisht deklaratën e prezesit Bojar Qërimi dhënë ekskluzivisht në Sport Plus në RTK. Përshëndetje zotri Qërimi, fillimisht urime fitoria. Faleminderit. Zotri Qërimi, më në fund po them kështu, erdhi fitoria parë për Kosovën në këto eliminatore. Na trego pak çfarë rëndësie realisht ka ky triumf dhe sa jeni gëzuar ju? Rëndësia është jashtëzakonisht e madhe, arsyet janë të shumta, e vetmja edhe më e madhe është se djemt janë mundu gjithë këtyne lojnë me fitu një ndeshje, mirë po njërësht zdo ere kemi humë me një gol, ka pas situatat ndryshme, mirë po kjo e ka forcu ma shumë bindin se kemi kvalitet, mundemi me qenë rival të barabart me gjitha këto shtetet e kësaj grupës që jemi, ku jemi pjesë edhe ne, po fatkeqësisht do herë kemi pas humbjen me një gol, e këtë herë na ka gëzu pa mas, se është një fitore me rëndësi, edhe të njëjtën kohë na jep drejtën me ëndru, mirë po kjo ëndra varet prej lojës të dielës ndërmjet Greqisë edhe Turqisë. Patjetër, zotri Qërimi, ndonë se me disa mungesa në formacionin bazë të Kosovës, ju arritë të triumfojnë ndaj një kundërshtari të fortë si Turqia. Çka mendoni që e penalizoi Turqinë në këtë rast, apo Kosova definitivisht ishte mjaftë fortë për balë saj? Po, besoj që gjithë ata që e kanë po, mbrojtja ka qenë ajo që e ka bëjtë barën e kësaj lojës, mirë po edhe në pjesën e reportin e sulmit kemi qenë efikasë, Në disa momente prapë jemi ngutë, mirë po në fund të lojës kemi qenë jashtëzakonisht të ndihmuar nga publiku, i cili ka qenë i shkëlqyeshëm. Zotë Qërimi, pa dyshim se kjo fitore ka ndikuar për mirë tek lojtarët dhe po besoj se ju ka dhënë edhe motiv shtesë. Ju tashmë sa po jeni kthyer edhe nga stërvitjet me djemtan, cila është atmosfera te kampi Dardan? Atmosfera është shumë e mirë. Tash bëhemi gati nesër në mëngjes me udhëtim për Belgjikë. Qëllimi ynë i udhëtimit është që atje të paraqitemi sa më mirë që është e mundur, ose edhe më mirë se deri tash, e të mbledhim edhe 2 pikë. Atëherë mbas kësaj loje, fati sikur se thash varet prej ndeshjes në Turqi me Greqinë. E përmende edhe ju, pas dy ditëve pra do të thoni për në Belgjikë, atje ku do të përballeni me këtë kombëtare, cilat janë realisht pritshmëritë nga kjo ndeshje dhe ku mendon që janë dobësitë dhe përparësitë e Kosovës përballë Belgjikës? Po, përparësitë janë, ne kemi një mbrojtje jashtëzakonisht të mirë, ku dominojnë shtatë lartësia e Bojan Ramosa, cili rreth ti janë lojtarë të cilët e mbajnë barën. Dobësitë kemi se i kemi dy lëndime, cilat në këtë moment nuk mundemi me ndru, mirë po me këtë grupë që i kemi, me këta lojtarë që i kemi, i kemi mundësit. Arsyet janë se Belgjika në çdo lojë ka luajtur me një ekip tjetër, çdo herë ka ndru ekipin në vërtet, kështu që ajo kompaksia e tyne nuk e besoj që do tjetë në kohë të duhur. Mirë po, ndeshja do të zhvillohet të shtunën në ora 20:10, dhe na do të bëjmë punën tonë, si çdo herë, rezultatin e presim me qenë pozitiv për ne.
Zotë Qerimi dhe krejt për fund, përmendë edhe në fillim të intervistës që ne realisht guxojmë të ndrojmë për një kualifikim të mundshëm në botror. Sa realisht janë gjasat reale për të prekur botrorin kombëtare jonë dhe pse jo të shfrytëzojmë këto kualifikime që të ngritemi çdo vetë më shumë sa më lart? Po, ëndra është pjesë e sportit. Edhe nëse nuk ëndrojmë, nuk mundemi me ecë përpara. Gjasat janë, sikur se thash, mvarimi prej tjerëve. Mjerisht në lojen me Greqinë, këtu edhe atje, e kemi, me një farë mënyre, e kemi hup një gjysë më hapë. Mirë po na do ta bëjmë punën tonë, njëjtën kohë të përfitojmë eksperiencë me këta lojtarë që të cilët po e tregojnë çdo ditë vlerën e tyre. Besojmë, presim, shpresojmë që do të na prij fati. Deklarata e përzësit Qerimi pas fitores me Turqin, tashme dhije që humbja e djeshme me Belgjikën ja ka pamunësuar Kosovës që të synoj, apo të vazhdoj të ndroj për kalim më tutje në fazën e kualifikimeve për botërorin 2023. Gjithsesi, nga 13 janari ka nisur kampionati evropian i handbollit, atje është duke zhvilluar faza e grupeve, në cilat grupe po zhvillohen ndeshje interesante. Cilat janë favoritët, çka po ndodh deri tash në evropian, do të bisedojmë edhe me të ftuarit në studio rreth evropianit për të kaluar nga kombëtarja e Kosovës në një kaliber pak më të lartë. Por fillimisht të shohim kronikën që sjell kolegu Arlind Grantolli, detaje nga ato çka ka ndodhur në ditët e para të evropianit në handball. Të hentën ka startuar Europiani 15 i handbollit në konkurencën e meshkujve i cili do të zgjat deri me 30 janar. Ngjarja më e madhe në kontinentin e vjetër në këtë sport zhvillohet në Hungari dhe Slovaki, ndërsa ky është edicioni i dytë i kësaj ngjarje që mbahet me 24 kombëtare pjesëmarrëse. Në 6 grupe janë zhvilluar nga 2 ndeshje me çka disa nga kombëtarët kanë siguruar plasman në rrethin e dytë, e disa të tjera këtë pritet ta bëjnë pas ndeshjeve të treta dhe të fundit të fazës së parë. Në grupin A, Danimarka që edhe vlerësohet favorit ka shënuar 2 fitore ndaj Malit të Zi dhe Slovenisë, ndërsa më e relaksuar e pret ballavaçimin me Maqedoninë e Veriut, e cila ka pasuar 2 disfata dhe ka shuar të gjitha gjasat për plasman tutje. Duelin ndërmjet Slovenisë dhe Malit të Zi që kanë pikë të njëjta nga 2 do të jetë shumë dramatik dhe vendimtar për të kualifikuar në rrethin e 2 të garave nga pozita e 2 në këtë grup. Në grupin B, Islanda dhe Holanda kanë shënuar fitore në duelet hapse ndaj Portugalisë respektivisht Hungarisë. Me këtë rast këto dy kombëtare kanë bërë një hap para për plasman tutje edhe pse shumë çka mund të ndryshojë në duelet e radhës. Në grupin C, njëra nga kombëtaret favorite Franca pa problem ka shënuar 2 fitore ndaj Kroacisë dhe Ukrainës dhe ka hapur rrugën për finale. Ndërkohë Kroacia disfatën nga trekolorët e kompenzoi me fitore ndaj Serbisë në derbin Ballkanas, me çka tani duhet shpresuar në fitore ndaj Ukrainës për të kualifikuar në vendin e dytë, pasi pak është e besueshme që Serbia do t'i bëjë ballë Francës në duelin e radhës. Në grupin 2, Polonia dhe Gjermania kanë startuar me fitore ndaj Bielorusisë dhe Austrisë dhe pak është e besueshme që edhe këto dy kombëtare do të bëjnë ndonjë gabim për të kualifikuar si dy të parat nga ky grup. Kampionja në fuqi Spanja ka startuar furishën me 2 fitore në grupin E. Stuhia Kuqe po synon të bëhet kombëtarja e parë që triumfon në 3 evropian rresht, derisa ka nisur mbar këtë mision me fitore ndaj Çekisë dhe Suedisë. Kombëtare këto që me përballen mes tyre do të vendosin se cila do të vazhdoj garat pasi që Bosna Hercegovina ka pësuar 2 disfata. Dhe në fund, në grupin F, Rusia ka befasuar për të mirë në 2 duelet e para duke mposhtur Lituanin dhe Norvegjin. Për të pritur shumë e relaksuar për ballin me njërin nga nikoqirët e këtij Europiani Slovakin, e cila vetëm me fitore do të shpresoj për plasman tutje edhe pse pak e besueshme nga se që Norvegjia llogaritë top favorit ndaj Lituanisë. Trajner që 4 ditë ka nisur Europiani handbollit, sa ke patur mundësi me i përcjellë ndeshjet edhe realisht kë është favorit?
thonë të drejtën të gjitha ndeshjet e kena për cilën. Mendoj se kanë favorit kanë filluar me Moshkput. Me Moshkput po dhe kanë filluar ato lojtë, domethënë që i kanë thonë unë për kualifikim matutje, janë ka i luajnë me gjithë forcë. Jo me këtë forcën, për shembull, dihet që Spanja, Franca, Danimarka, Suedia, Norvegjia, shtetet skandinave, shtetet e Mediteranit, unë thonë edhe Kroacia është ato, gjithmonë Kroacia edhe që është për tri, po prapse prap janë ka luajnë ato qëndri që lujtë i dje, një paracitit shumë mirë, është edhe Dovnjaki pritet më këthy, Musa lunë vetë mbrojti, kështu që me 2-3 lojtarë me përvoj, lojtarë 3, cëtë kanë qenë e kampionatin për 3 që murë pjesë edhe Kosovë, në Spanë që kënë, kejtë e gjera të uja të ashu kyqën e këptaren A. Mendoj që këto ekipi jenë favorit, thashe edhe njëherë, Spanja dhe Danimarka mendoj që jenë favorit kërësorë, që për ndeshje këtë ashtë që kanë luë dhe përvojnë që kanë bë, dhe Franca mm-hmm. gjithmonë befasën, po edhe thashtë shtetet Skandinave, Norvegjia dhe Suedia gjithmonë janë ato. Befasit kanë qenë për momentin... Danazët? Danazët, gjithësysh Danimarka, gjithësysh Spanja, Danimarka, janë gjithësysh favorit. Mendoj që kanë qenë e befasi ku vendasi humë nga Holanda, Holanda befasën Hungarin, kena pritan që Hungaria si vendas të të ketë zëtë matë mirë, po fati sot fitoj, para se marës të dyë, e mujti Portugalin e ekip shumë mirë, me një gol diferencë, shëlloje mirë, kështu që bëdhej që Hungaria dhe të kalën, edhe po të gjithë po kemë dëshirë me kalu. Një gol, një gol, një gol, po, dy pikë për shkatutje. Oltjen. Për pak. Për pak. Po, kampionati botërore gjeti krejt klubet me probleme në dhaja. Sidomos para kampionatit, gjitha, thuja se gjitha kombëtarët kanë pas probleme me Covidin, edhe shumë lojtarë janë të mungu, shumë yje janë të mungu. Kjo ka atë anë negative për kombëtarët. Njëjtë edhe në Olimpiadë ishte, njëjtë edhe në lojrat olimpike, kjo problem. Pikrish, kjo ka atë anë negative për kombëtarët që nuk janë në fuqinë e plot, mirë pa atë anë pozitive që shumë lojtarë tri e kanë mundësinë me promovu veten. Ajo që ka kemi pa ditë e para është që favoritë si Spanja, Danimarka, edhe Franca janë tu veç i kanë bërë ka dy fitore dhe e kanë siguruar te kalimin e grupit. Befasia e ditëve të para ka qenë Rusia, e cila i ka dy fitore edhe e kanë poshtë Norvegjinë. Befasia është në poshtë e Norvegjisë, jo e Lituanisë, për shkak që Lituania edhe nuk është që ka ekip, mirë po vërehet që Rusia sidomos viteve të fundit për shkak që shumica lojtarëve po luajnë në Evropë. E ka zhvillu shumë kombëtarën edhe ka hapat jashtëzakonshëm tutje. Kombëtarja e favorite Kroacia është me shumë mungesa, për shkak që është një prej kombëtarëve që mas shumë dhe është prej virusit COVID-19. Mirë po tash me ndeshjen e mbrëmshme disa prej lojtarëve kryesorë si Cindric, Gojun kthehet nesër, kanë fillu disa lojtarë mu kthy, mirë po nuk po shoh potencial për me arrit shumë lart. Kroacia zakonisht në grupe gjithmonë ka qenë një kombëtare luhatshme, jo shumë e fortë, mirë po pasi ka te kalu grupën, ka rritur në katër fshehë pastaj medalje po. Pikërisht, e ka pas shpërthimin, mirë po shumica prej lojtarëve që sot po luajnë për Kroacinë, unë i kam pas lojtar kur kam luajt në Superligën e Kroacisë dhe në një anë më po mbohet shumë qefi që ju ka dhënë mundësia se janë lojtarë të jashtëzakonshëm. Shumë prej tyre janë lojtarë shumë të mirë. Kurse te kombëtare të tjera thuja se i kanë ekipet e njëjta, normalisht ka ndryshime për shkak që po vjen një gjeneratë e re e handballistëve, po e vrim që edhe Franca e cila e ka atë namin e lojtarëve më të vjetër në moshë, po vrejet që ka fillu me ripërtri ekipën, ka fillu me fut lojtarë tri, edhe një frym tre në ekipë. Njëjtë është të e bo edhe Danimarka, po vrejet një dalim i madhë mes Danimarkës, Francës edhe ekipeve tjera. Tu e mos anashkalu në asë një moment edhe Spanjën. Kroacia mbra me ka shkel Serbinë gjatë 60 minutave, ka qenë ndeshje shumë e mirë, po Kroacia është jashtëzakonshme. Më shumë se handball ajo ishte. Ajo ishte më shumë se handball, po edhe Kroacia ishte jashtëzakonshme. Ndeshjen që ata e bojnë për ballën e mbrëmshme ishte rrënqitëse. Në çdo moment do të mbashkoj kampion të Evropës, do të mbashkoj në studio tash kampion të Evropës Kroaci. Jo, është më shumë se handball. Unë vetë jam handballist aktiv edhe ndeshjet ne thuja se jetojmë edhe luajmë për ato ndeshje. Kështu që edhe ndeshja e mbrëmshme u përmbyll me një fitore të jashtëzakonshme të Kroacisë. Po Artan, unë po me ta bërë se në fillim në emisionit e thash që e para here në histori të sportit, përgjithësi po folit, dy vitet e fundit që treneri faktikisht nuk e caktoi formacione për Covid. Po. Tash edhe më herët që shumë ekipe nuk marrën prej taktikës ose prej lojtarëve, kur një ditë para lojës ai thotë që kjo s'luan se për shkak Covidit. Kështu që
ato përfaqësuese, kombëtarët që kanë lojtar fund lojtare më shumë që kanë ligën më të fortë do të vinë shprehje, se kanë lojtar që mund të mësavesu. Kurse ekipet që kanë 20 lojtar ose më pak, ato do të kenë pengesa të mëdha edhe nuk do të kenë rezultate. Unë shumë trener pi dëgjoj kur deklaratat, pas ndeshjes të nesër nuk e di kush do të luse. Covidit sa këto njohet. Zdi që ka ndodhe e nesë me teste. Interesant. Shumë e vërtet. Knaci që ju patëm në studio, Taib dhe Olti, me folë për handbolin gjithmonë, s'na del koha dhe gjithmonë duket pak. Faleminderit minuta të shkojnë shpejt. Faleminderit. Faleminderit, Taib, ka kohë që si mi parë dhe personalisht, po më vje mirë që keni gatishmëri për të folur për handbolin. Gatishmëria gjithmonë edhe televizionit publik, programit sportit ka qenë. Tash jam edhe në klubin e Trepçes ato ku urej që edhe Trepçen edhe klubet të kemi në trasë të temë, si që kemi parë. Ndoshta dikur do bindet edhe federata për t'na lënë edhe kombëtarën. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit sonte me ne. Faleminderit. Do të kalojmë tek tema tjera dhe tek pjesa e tretë e arenës sportive, shkurtimisht ASI, dhe ndjekim kryetitujt e paspakut. Verona Alidi, dizajnera që konceptoi panelat e bardha të Arsenalit. Sekretaria Kosovare o hapi sezonin në studio trajneri Agim Pupupci dhe dy sekretare Tiana Kryeziu dhe Arbi Pupupcit. Bodybuilding u shpalli laureatit e vitit, kushtrim bajraktari më i miri. Artani, në fillim të asit për sonë të përmendit që kemi me pas edhe materiale nga jashtë Kosovës. Për çka po bëhet nga Londra, do ta kemi një intervistë ekskluzive nga Londra, nga një kreatore, një dizajnere. Ju ftojmë ta ndjekim një intervistë që sot e kemi zgjeruar gjatë ditës për t'ju përshtatur kohës dhe angazhimeve të Verona Alilit, të cilën e falenderojmë për gatishmërinë që t'na jap intervistën. Është munduar edhe në gjuhën shqipe, po pjesa më e madhe e intervistës është në gjuhën angleze, sepse për të shprehur emocionet dhe dëshirën, potencialin e saj për të shpjeguar gjithçka rreth kampanjes No More Red që realizoi së bashku me klubin e futbollit Arsenal, na bëri një tjetër shqiptare krenare. Të ndjekim intervistën me Veronën e pastaj do të kthehemi me të ftuarit tjerë nga sporti skitari, sepse po afrojnë lojnat olimpike dimnore, edhe atje do të kemi risi dhe pa tjetër edhe ato detajet që kanë apret me skitarin pas pak do t'i ndjekim. Pa tjetër ndikim. Që po, andaj që ndroni me ne. Në këtë pjesë të emisionit do të kemi një intervistë ekskluzive, siç e kemi paralajmëruar edhe në hapjet e emisionit. As sot do të kemi rastin që të njohim nga afër një vajzë shumë kreative, e cila në një artiste të vërtet, e cila ka bërë një punë të mrekullueshme në një prej gigantëve të prodhuesve të fanelave sportive, madje edhe e afërt me klubin e futbollit Arsenal. Nëse deri tash Granit Xhakën e kemi patur apo Shkodran Mustafin më herët si piknisje për të bërë tifozlëk pikrisht për shkak të shqiptarëve që janë aty, tash kemi edhe një arsye tjetër. Për mua s'ka arsye tjetër, gjithmonë tifozi i Arsenalit. Po ti gjithmonë u bë mirë ata. Po gjithmonë po bëhet mirë. Po Alba kemi një vajzë fantastike që bën një punë shumë të mirë. Ne qofuar tani edhe po ndihemi kështu gjithë mirë profesorët dhe shikuesit që këtë edicion 3 të ASI ta nisim në formën më të mirë me çikat tona që gjithmonë po vazhdojnë të na bëjnë krenare në vendin tonë ashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Bëhet fjalë për Verona Alili, një vajzë e re, siç e tha dhe Artani, kemi paralajmëruar edhe në pjesën e parë të emisionit. Verona gjendet në Angli, derisa tashmë e kemi drejt për drejt përmes Skype. Verona, përshëndetje. Përshëndetje. Okej, okay, për hir të shikuesve, Verona flet shumë mirë gjuhën shqipe, duhet më përmend. Po ne për hir të korrekcisë për punën e saj që e bën qysh është më smirti, edhe po besoj që ndoshta në gjuhën angleze kemi u ndi pak më lehtë me më konfore. Për me i shprehë gjithë ato që ti i bën edhe për punën tënde. Kështu që çdo që ti të ndihesh, ne i realizojmë intervistën. Verona, thank you very much for Verona, faleminderit shumë. Being ready to answer për gatishmërinë për të përgjigjur ndaj kërkesës sonë për të realizuar këtë intervistë të rëndësishme për ne. Ndoshta keni dëgjuar një hyrje të shkurtër që ne e bëm një lloj prezantimi të shkurtër për Garni Gjakën, Shkodran Mustafin, që kanë qenë lojtar të famshëm të Arsenalit dhe arsyeja pse jemi tifoz të tyre. Tani kemi edhe
një arsye tjetër për ta mbështetur Arsenalin dhe kjo arsye quhet Verona e Lidit. Okay, Verona, you became very famous after Verona, ju jeni bërë shumë të famshme, shumë e famshme, pasi që lajmi u përhap shpejt për punën tuaj të mrekullueshme që keni bërë me këto dresat e Arsenalit. Si filloi kjo iniciativë, që nga fillimi fare? Më së pari, kam punuar me Arsenalin për një 2 vjet. Para firmës Adidasit, Arsenali ka bashkëpunu me firmën Puma. E o koni para herë që kom punu une me Adidasin. That was the first time I had worked with Adidas. Kjo ka qenë hera parë që kam punuar me Adidasin dhe ka qenë thjeshtë nevoja për të stabilizuar Arsenalin që ka përcyer nga Puma në Adidasin dhe ka filluar në vitin 2014. What is the idea of this campaign? Atë cila është ideja kësaj fushate? S'ka më të kuqe. Ideja fushatës është që të rritërin rrugëve edhe mirën me thika shumë. So Arsenal took it upon themselves to provide opportunities. Arsenali ka marrë përsipër që të ofrojë mundësi për të rritë e këtuhit duke ju kundërvën dhunës në rrugë dhe kanë zgjedhur 4 persona në komunitet që kanë krijuar një lloj ndikimi pozitiv. Kush ka qenë në pjesë e ekipit tuaj në kuptimin e realizimit të dizajnit të rëndësishëm në dresat Arsenalit për këtë fushatë të jetë rëndësishme sociale, pra që është realizuar në media sociale? Ekipi ka pasur një numër njerëzish nga Adidas dhe nga Arsenali, nuk ka ndonjë numër për një grup i vogël. E keni njohur njëri tjetrin para kësaj fushate, në kuptimin e pjesëtarëve të ekipit që janë angazhuar në këtë fushatë? Po, i kena njoftu mes veti, tani për 2 vjet kena punu na për ofisa të bo plonin që shkina me qit në reklam, tani mas pandemijës e kena zgjidh një ku we selected a time and date. Po zgjodhëm një kohë dhe një datë dhe pastaj çdo gjë u vendos në media sociale. Verona, is this the very first time that you are involved? Verona, është kjo hera e parë që jeni angazhuar në fushata sportive dhe si po të pëlqen kjo? Jo, në fakt fushatën e parë që ka, siç e përmenda, ka qenë kur Adidasi ka marrë sponsorizimin nga Puma. Adidas in that advert it was just a në këtë reklam, më kanë përgjithur mua, sepse kam qenë në atë kursin e tyre, në lëndën e tyre të kolegjit, dhe thjeshtë më kanë kërkuar që të prezentoj këto pajisje të reja, dhe në atë kohë isha shumë e re, dhe mendoja që është një gjë të e madhe, unë do t'jem në reklamin e Adidasit dhe Arsenalit, por pas 2 vitësh, ende po punoj shumë ngushtë me ta, kështu që ka qenë një rrugëtim të jetë i bukur. Verona, I can't express my feelings when I see in your background. Nuk mund të shpreh ato ndjenjet e mia kur shoh Arsenalin këtu mbrapa te, si prapa vi. Po realizoni këtë intervistë nga seria Arsenalit apo jo? How is the situation there? How is the atmosphere? Si është gjendja, si është atmosfera atje në këtë weekend? Atmosfera është shumë e qetë për shkak se është diel, por do të ketë zhurmë këtu në Prapavi, por është një hapësirë të jetë të shkëlqyeshme. For those who don't know you, tell us more. Ata që s'të njohin, na thoni pak më shumë për veten. Nga ku vini? Familja juaj, mosha juaj? Jam nga Ferizoje, jetoj në Lundër me prind edhe mutrat. Edhe i kom bo një stem një vjet. And yeah, I like to do art in pak a shumë kaq, bëj art në kohën time të lirë, jam duke ndërtuar të CV-n time. Arsenalin, e kina me bo unë edhe një tjetër artist, e ko emrin Ai Stazi, e kina bo plonin me in the Emirates Stadium, në stadiumin e ku jemi do të bëjmë një mur, një mural të madh, por kjo është plan për të ardhmen. Normalisht do ta postoj në Instagram.
Let's call not Albanian, but Shqip as you like. Si qëndroni me Shqipën? Si qëndroni me gjuhën Shqipën? Qysh, të marrë dhe Shqipën. How do you stand with Albanian language? Si qëndroni me gjuhën Shqipën? Dini shumë fjallë në Shqip, komunikoni në Shqip, me miqtir të komunitetit shqiptar që jeton atje në Londër? In London, sorry, in Angli, unë vjen mas shumë të dita me full anglisht, se në punë normal krejtë full me anglisht, ba në shpe krejtë full me Shqipën me zveti. Verona, let us officially invite you in Radio Television. Po juftojmë zyrtarisht në Radio Televizion në Kosovës. Na, herë në arshme kur të vizitoni Kosovën dhe ndoshta intervistën tonë vijuese nuk do t'jemi virtualisht në Skype apo në media sociale, po këtu në studio do t'ju kemi, do t'ishte nderi marë për neve. Kjo do t'ishte shumë gjë e mirë. Masterpiece of your art you are doing there from Arsenal or whatever me Arsenal, you like me more. Ose në fushata tjerë që të pëlqejnë më shumë. Do të përpiqem gjej diçka të vogël që ta fos në aeroplan. Your work actually has na duhet të themi që puna juaj, vepra juaj, ka inkurajuar shumë shqiptarë në gjithë botën dhe edhe njëherë, vajzat tona, qikat tona, si që themi, po na bëjnë krenarë, sa po të kenë mundësi për të shfaqur talentet e tyre, kemi Rita Orën, kemi Dua Lipën, kemi të tjera, ndoshta do të keni edhe ju mundësi që të bashkëpunoni me ta, me to ndo një ditë. Nuk mund të dihet se çfarë përmban e ardhmja, sepse nuk e kam menduar kurrë veten që të bëj gjëra të tilla dhe nuk kam menduar që do të jetë kaq e madhe kjo gjë kur e planifikuam fushatën. Ne nuk menduam që do të merrte kaq shumë vëmendje në gjithë botën, edhe në media Kosovës. Kjo ka qenë e përmendëm Rita Orën, Dua Lipën, Majlinda Kelmendi, besoni që edhe ju vet jeni tash pjesë e kësaj pak kos së vajzave, qikave që na bëjnë për kënaqë? Jo. But you already did it. Por tashmë ja keni dalë, apo jo? Jam mirë njëse, por jam një person këtësisht i rëndomt. Verona, me këtë përvoj me drejset e Arsenalit, jeni e motivuar që do të bëni edhe në të ardhme, dizajne, dresa, apo të klubeve të tjera në Angli, ndoshta edhe në Kosovë. Në shtatë Kosovës ja bujna. Oh, that would be better. Do të ishte shumë mirë që të pranit në Kosovë. Okay, one question more, because you live in London. Pyetje tjetër, pas që jetoni në Londër, kemi pasur mundësinë që të shohim edhe Kosovën në kualifikuese të fundit kundër Anglisë. Kosova ka shënuar 3 gola, edhe pse kemi humbur ndeshjen 5-3. Por si ishte ndjenja e një shqiptare që jeton atje duke parë lojën me një befasi kaq të madhe që Kosova shënoi në Southampton? So just got to know Kosova, excuse me, and soccer family, but it's a special moment when you see. Është një moment i posaçëm në fakt kur Kosova ndeshet me Anglin, do të thotë vendlindja kundër vendit ku jeton. Verona, thank you very much for your time. Verona, faleminderit shumë për kohën tuaj që na dhatë këtë intervistë. Po përmendëm edhe një gjuhë shqipe dhe po shpresoj që ju thua Artani që hera e tjera do të kemi këtu në studio në Prishtinë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Vazhdo me qenë kaq e mirë duke na prezantuar edhe përmes artit, sepse vërtet na ke bërë krenar dhe momentin kur kemi mësuar që një dizajnere shqiptare është pjesë e një projekti kaq të madh të Arsenalit dhe kompanive të mëdha, vërtet na ka bërë krenar. Faleminderit shumë Verona. Mirupafshim. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Mirupafshim. Ishte Verona Alili, pjesë e kampanjës No More Red, në cilën me dizajnin e saj ka konceptuar idenë e fanelave të Arsenalit për ata që nuk e kanë përcjellur kohëve të fundit këtë trend. Është fjala për ato fanelat e bardha ku kanë evituar fare ngjyrën e kuqe në përpjekje për të ndalë sidomos atë që quhet si dhunë që ka eskaluar përmes thërjeve me thika, që ka qenë një trend në rritje gjithnjë e më tepër të të rinjt në Britaninë e Madhe. Prandaj këtë kampanjë e filluan me skuadrën e Arsenalit, evituan gjithçka që kishte në fanelën e tyre me ngjyrë të kuqe dhe ka qenë vërtet një sfidë
ta fosësh të bardhë në të bardhë, sepse me logo, me fanel, me numra prapa, gjithçka ishte e bardhë në të bardhë. Po këtë njërën më fantastike të mundshme e ka realizuar me dizajnin e saj Verona. Edhe pikërisht ne gjithë pondimi po vëzoj shumë krenar, që pikërisht për këtë kampanjë, pjesë aty ekipi ishte dhe Verona që ne patëm një intervistë dhe po shpresoj që kjo intervistë dhe puna e saj do shërbet gjithë vajzave dhe djemve të rinë që të punojnë, mos dorëzohen, edhe të vazhdojnë të na bëjnë krenar ashtu si që dinë ata më së miri. Kaq për këtë pjesë, vazhdojmë me pjesën tjetër të emisionit në AS. Shumë këtë speciale dhe këtë ekskluzive që e thamë edhe gjatë ditës e sotme, kemi incizuar pak më herët bisedën me Veronën, cilën e falendrojmë dhe e komplementojmë për punën e mirë që ka bërë, edhe një vajzë tjetër, një qik tjetër shqiptare që na bërë i krenar. Dhe një qik tjetër e kemi në studio, që na ka bërë prap krenar dhe ka qenë kryefjala, na ka mbajtur peng me emocionin, arriti gorën e parë, arriti gorën e dytë, ishin 5 gora që duhet i arrinte, dhe e falenderojmë edhe për gatishmërinë edhe atë edhe secilin prej stafit të federatës që ai sportin që ajo përfaqëson, që kanë patur këtë gatishmëri dhe këtë durim që të na durojnë me pyetjet, tendencat tona që të lidhemi drejt për drejt dhe të shpalosim detajet. Është fjala për një vajzë tjetër e cila do të jetë e para në histori të sportit kosovar, e cila do ta përfaqësojë Kosovën në lojrat olimpike dimërore. Atje fatkeqësisht me curling nuk prezantuam, po vetëm skitarin dhe disiplinat alpike i kemi tash për tash, por uroj që në të ardhmen ndoshta me hokej mbi akull, curling dhe biathlon, disiplina tjera të zhvillohen. Zbuluam sportin, zbuluam sportin. Për diskutuar për krejt këtë që e tharë të anë dhe për këtim, në tëftuar në studio kemi ekipin e Kosovës në skitari, me përzgjedhjen e Kosovës në këtë sport, zotrin Agim Popov, si mirëserdhet. Me ne në studio është edhe Qika e Kosovës që Artoani tha. Qika tjetër e artë e Kosovës. Pra bën shumë krenar, Kiana Kryeziu, mirë se erdhe. Faleminderit që më keni prit. Shumë kënaqësi. Na kanë nderuar me prezencën e tyre edhe skitari Drin Kokaj. Drini, mirë se erdhe. Faleminderit. Si dhe për pak emnaku jam po jo, Arbi Popov, si Arbi, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Sigurisht kënaqësi që të kemi ekipin e kombëtarëve të Kosovës në skitari sot këtu, në mesin e skitarëve të cilët e kanë arritur normën olimpike, na mungon vetëm Albini që është në Sloveni, po sigurisht në një rast tjetër do ta kemi edhe atë. Kupat që i kemi sot janë kupat që i ka marrë Kiana, i ka sjell këtu. Kupat të tila ka marrë edhe Drini edhe Arbi, po e di që nuk kemi shumë rafte për t'ja bërë vendin se cilës prej kupave, dhe sot kam mjaftuar që t'i kemi këto sa për simbolik, sepse Federata e Skitarisë, jo vetëm që hapi sezonin e ri të Skitarisë për vitin 2022, por e dini, me 4 shkurt, deri me 20 shkurt, do t'jen lojrat olimpike dimërore që mbahen në Pekin, dhe e presim me entuziazëm ekipin e Kosovës. Kiana dhe Agimi do t'jen nga ata që do t'i shohim në ceremonin, sepse padyshim përveç garave, vëmendja jon do të jetë edhe në ceremonin kur do të defiloj himni, në fakt flamuri i Kosovës e ndjella himnin, uroj me medalje dhe himnin. Agim, i vjen dita edhe himnit, gradualisht. Okej, ju të pjes, keni imponuar himnin në një sport tjetër, uroj që atë që ka bëhet toni në judo, prapë, të i njëti qytet. Qatë një lojë, qatë një lojë, qatë një lojë, qatë një lojë, po, qatë pjesë dhune, jetojme. Falinderit, Agim, që erdhe, pak me relax e filluam këtë bisedë. Norma olimpike, një punë e jashtëzakonshme. Urrit shumë standardi në krahasim me lojrat e para në 2018 kur debutuam. Tash shohim një Kosovë pak më ndryshe, një Kosovë më kërkuese dhe më prezente në arenën ndërkombëtare. Faktikisht na si Federatë Skimit jemi intensivisht të punu këtë kohën. Normal që na vinë shumë më shumë mbështetje edhe nga ona e kokit, ministrisë, sponsorave, edhe besoj që vim atë rezultatet, kur kena pak, se nuk po mundemi koordinu krejt treningjit dhe krejt. Dhe më thonë, rrëth financeve këto, neve në vinë me pas projektin, financat mos me vendu për financat, dhe më thonë. Pse është problem me financa? Skimi shumë i shtrejt. E di. Skimi është shumë i shtrejt, ka si me sportet tjera, kushton. A dhe, në të rego pak, sa kushton skit?
profesionale për nivellet larta, botërore, olimpike. Po e ki, këta për shumë në olimpiadë... Që është që se njojnë në skijimin, vështë ta kënë orientim? Ki, prej nimi e 300 dhe nimi nisin dhe më nëngëtume. Ta shki, qatot njajtë atë skija bojnë, por nuk o njajtë kvalitet. Por shpesha markere, që janë shumë lëthës, dhe më nëngë ki që bojnë 800-900 barët për disiplinave, këto se skijimin, ta shki disiplina shpeta dhe disiplina teknike. Po. Faktikisht nëse shumë opinioni po thonë çka po bëhet, çu po shkohet, edhe çu fitohet norma. Albinit ju ka qel për shim, Albin Tahirit, do të thon direkt. Do të thon e normën e kohë, edhe për sallëm edhe për gjes. Po. Edhe kombinimi që bëhet për supergjis se kohë. Mhm. Orbi e ka normën për sallëm edhe gjes, do të thon janë dy norma fitume. Shimi ka prioritet, mas ju qel me çato pena. Edhe unë si selektor kam përcaktuar Albinin. Se Kosova ka dhe me pasë, vetëm një moshkull dhe një femë në gara olimpike, edhe rajoni faktikisht, të mbuarën prej do regullave këtë tjera. Edhe për e rëpartë, është kemi edhe fatin, edhe Kiana që ka fitu një normë, në gjes me ditën e Bajramit, në këna në thonë, po të këshim posë, që kjo që bëdhën të këshim posë, shkullinime dhe mjetët, në këtë punë këshim kuj pa 2-3 mujve. Kiana vetëm në gjes do të performoj? Vetëm gjes, se tu e ka normën. Okay. Po, Drini për erë të parë dhe kuj ka prek një pjesë normave në slalom, edhe slalom të vogël, dhe më tonë dy. Sepse për publikun, ndryshe nga gjudeja që i ka arritur normat olimpike, ku sa ma shumë pikë që ki, je manualt, të ju është e kunder tas. Kunder. Duhet të jesh 9.30, sidomos, nëse Albini do arrinë të 9.30, do t'i apë i mundësia edhe orbit ty në apo? Po, po me qenë 30 i mbojtë, për pak problem. Austria, për shambull, një disiplini ka slalom, së mundet me shumë për 4 vetë. Mm-hmm. A, këtonë. Edhe se të në kategori, s'ka dhe të ma shumë. Po ata kanë drejten se jonë matë mirë, dhe me thonë Austria, Zvicra, Italia, këta. Edhe për shumë, ta është i ka dy matë mirë, i qënë për salom. I ka për lëshim, dy tjerë i qënë lëshim. Në gjesë, salon të malë, dhe me thonë, e qënë një, si mbas nevojës. Po e ka drejtë mishu, diku deri, katër disiplina, dhe 20 skiatorë ka drejtë mishu. Kiana, përmendëm që je vajza, po që do të përbajtë Kosovë në Olimpiadën dimrore, që është bëtë bënë me undikë fakt që je e para vajzë që e përfaqëson Kosovën, e dim gjithë dhe përvese që ke përmendë edhe ma herët që ke pasë shumë sfida dhe vështirësi për me arritë këtu, po që është pëndirë që dhe sa e gati për këtë sitë personale për ty? Unë e pëndina shumë e knaqën me vetën, shumë mirë njose nda njerëzve që më kam përkra, sidomos zotit Agim Popovci cili ka qenë me mu, dhe na kemi ushtru gjatë gjithë vitit për me mri këtë normë olimpike. Kjo ka qenë sfide madhe për faktin se ka qenë cikli olimpik, edhe të gjithë njëci unë kanë qenë duke e njekur normën olimpike. Kjo e bënd të garen edhe ma të shtirë se sa që ishte me fillim, po ja kemi dalë edhe më me thonë që më shumë e lumë thurë që kom e përfaqësu Kosovën. Kiana ka pasë një verë intenzive edhe me RTK-n, sepse edhe kur zhvilloi kampionati evropian i futbollit, erdhi me ski në emisionin Fan Zone për me promovu skijimin edhe drejtsa ishim në muajin e futbollit. E kemi ndjell atë sezon të mirë, edhe verës ju ishit në Hintertux në Austria, po? Verës na kemi qenë në Alpet e Austrisë, aty kemi pasë trening intenziv, ku kemi qenë gjatë gjithë muaj të korrikut, gjysmës së gushtit, dhe pastaj kemi vazhduar pe gjysmës së tetorit deri në fund të nëntorit, aty dikun. Mm-hmm. Do të kalojmë te Drini. Drin hapet një sezon e re, ti ishe afër, sikur të kishe ndoshta edhe pak kohë, kishe me mri edhe normën olimpike, po sigurisht kjo afërsi me normën olimpike, pas 4 viteve ka me sjell një Drin tjetër. Po, është e vërtet që pas 4 vite kam ndryshu Drini dhe të jetë me norma olimpike, po ishte një kënaqësi e madhe që mujta me dëshmu në dorën. Drini 18 vjeçari, apo? Po. 17 Kiana, po shohim çfarë gjenerate perspektive se të ndërprejva, s'kisha qare pa përmend këtë fakt. Për me tregu që për para kene karierë dhe cikle tjera olimpike. Që nuk bëmë në alë kërë, gjithmonë me puna rrjetë gjithë. Atëherë ishte një kënaqësi që me në Kollashlen, në garat, më mujta me dëshmu normat olimpike në slalom edhe në slalom të madhë. Po, unë ma shumë jenë përgatit për në Vuokati, që është ndryshe dhe festivali olimpik, që të mbahet në mars të këtij viti.
Është preshtoj që kena më arriti që kanë shtomat mirë. Shumë bukur. Orbi, sakrificë me pas edhe babe dhe trajner, sepse ma ardhë në momentin kur duhet me zhjith me zgaruazve, sakrifica ndaj të birit është adhimshme. Kjo është trajner i reprezentacionit dhe për kënë me ndonë normal duhet me zgjith. Edhe pajtuna dhe plëtsisht me mendimin e tina. Po do me thonë edhe pik, unë edhe në... Kem punu shumë, kem arrit, kem dëshmu, edhe kem dëshmu prapë që maj mirë se Albini, po vetëm puna e disiplinat shpejta të cilët na nuk i ushtrojmë, edhe kjo dhe me thonë s'na ga e fort apsim për me marrë pjesë në lure olimpike. Ku më ndonë se duhet jemi më të mirë në disiplinat ku kërkohet taktik më shumë, apo disiplinat e shpejta? Na nuk kemi pistat për disiplinat shpejta në Kosovë dhe nuk na ka rarë shumë më ushtru, nuk kemi marrë fort me ato, kemi vazhdu me disiplinat teknike më shumë dhe kena arrit, dhe më thonë, me... jo me arrit normën, se normën e kemi arrit dhe olimpiadën e kalume, po dhe më thonë e kemi përmisu normën dhe kena vazhdu me kalzu sukses. Kjanën do ta kursem nga pytja famshme. Ja kam bërë shumë atë pytje. Faleminderit që kam kursani. Hapa tuaj të parë, si ke arritur deri këtu. Sa me një gjithë temë, nuk cërë ke ma herët kër ju drejtova, ashtë të në kërë. Kur po vjen aja pytja. A kem qëndrimin rezortet më të famshme të skitarisë, ku është elita botës, janë atë kushtushme? Është sakrificë financiare, goxha e madhe? Për me dosht me arrit dhe me thonë të ishtë rezultatë ose të medalit, si në kampionat botënor, si në gjithëm, vetëm vi me punu me ta bashkë. Nuk mund është vishë vetën ti me përgatitin e për Kosovë, në Bogë, në Dragash, në Bezovicë. Ti ke qenë edhe në Pjongçang, Agim. Qka dalën olimpiada prej kampionateve tjera? Gati elita është edhe atë, po olimpiada ka një magji tjetër? Olimpiada që ashtu, në më shumë shtete, kanë Po, në kampionat botënor janë edhe kualifikimet. Po. Kanë do lehtësime pak më ndryshme. Në olimpiadë jo, janë sandë të premte. Filterat janë më të fortë. Po, kriteret se është sport i rrezikshëm. Edhe tash nuk guxon ai të më shoh ty ngora, domethënë nëse s'e ke normën. Se ai të vërson me normën. Çaj që ka normën, domethënë mundet me gradë që shtek. Mhm. Ato se ka shumë kush do të thotë më shkuq, më shkuaj, nuk e di sa rrezik. E di më se ata që skrojnë aty. Kësha po asjef në morë njërë me vetë i ty dhe të tjerë, ta përvojmë bashkë. Unë i kom po dhe do është izje si duke në atë. Asë të rëzikshme sa skit në koha më të ertra, ku shkëndijat e fërkimit mund vrehen, të regon për rëzikshmërin në pista që janë të okullta. Zimet që janë në vërë okullet të dojnë pak ma të rëzikshme me këto, i shta vim këtë kohë mi pas pajisit e reja, se pajisit skijat hargjohen. Në transmitime televizive duket borë ajo. Kamera, vetë onash, kur është onash aja pjerësinë, se kur është e kështu doka që varafsh. E qëta përdojmë, kur është e lajbë është këtë dëmëshe. 160-70 apo më shumë kilometra në orë, arrinë në segmentet caktuara. Ja, në vendë e vendë e qashtu, 149, 152-3 ka qenë, ato e vendë e vendë, dhe më thonë, po, ki të porëzë, ki kërësime që jënë shumë të rëzishme plasin për lëshim. Ta që kam e pas Albinia të shimë, shvalla pak se aji ma shumë më morë me pregatitje në Slovenia në tona se puna të reneve që s'kem këtu. Se me ato lëshimi kur bëhet një pregatitje dhe me thonë për me bëhet treningin, mshelet e pjesë komplet krejt, jo njerës që e sigurojnë pistën, nuk jeshtë sikur këto tekniket që në stradam dhe stradam të mamë. Pa tjetër që po deta të ndërlidhe me Zotrin Bukov, se i përmende që është në fillim të kësa interviste që skitaria është sport i shtrejnët. Sa është vështirë të praktikohet në vendin tonë dhe sa realisht keni ndoshta edhe përkrahje nga komponentet tjerë? Në ndë me thëmë pjesë më të mëllë e kemi prej federatës, ku marim buxhetë normal. Federatës është lindë me ministrije dhe keni qëtë Këtë zinë në sistemin e bursave, apo? Bursave... Ajo të ashtu pjesë tjetër, të ashtu bursa fitohet. Po. Në vimi pas pikat, kush i ka ma mirë, kush me dopte dhe dohe, dhe me thonë që bursat. Po, i kena bursat, i marim prej Komitetet Evropinë Ndërkumtar, e merë Orbi, Albini dhe Fiona... Edhe kompet përkrahen, apo? Grumbullimet? Jashtë, a përkrahen prej Komitetet Olimpik, kompet, grumbullimet, stërvit, gaditore. Për shumë rosti, Orbit i ka fitu Orbi Albini 80, automatikisht kur ki normën, ku ki t'jap 80 pregaditje.
Po ajo kon, për shembull, trenerin se paguaj tash. Garusin s'ke më shumë po trener. Jo. Edhe arbitrisht çysh. Jo se paguaj, po as. Tash po folim pak Elkuzi si sponsor i klubit, na ka ndihmuar shumë gjatë përgatitjeve që kanë pasur të paguajmë për komitetin olimpik, ka paguar zotrin Agim Popovci. Shpenzimet. Po ashtu shpenzimet e tjera dhe Kiona dhe Drini, dhe më thonjë punë me sponsorat e tëmve bashkë me neve, edhe ata normalisht e kam një pak trenerë, se edhe këta pa trenera dhe nuk mujnë. E jo në kompe tjera, dhe më thonjë, ku përmbohet federata, shamu dhe ditë bjova sa i kanë, atëherë e pagunë trenerin, po mendoj i pagunë shpenzimet e këto. U thënë, e shta përdo në vinë me bu projekte, ma fa gjasin, nuk mund të që në skem me 2-3 mujë ose një vjetë. Buhet 3-4 vjetë projekti për olimpiadë, për kampionatë botënorë, edhe mi pas fundet, atëherë është më lehtë. Se kështu pa probleme dhe me orë të medalit të skim. Atëherë, që shë tha Dartani më hirët, po i shohëm këtu në studio edhe trofit. Kjo anë ati u zgjohë dhe më e mira e vitit që le janë pas nga Federata e Skitarisë të Kosovës. Sa atë motivon kjo për të vazhdu tutje dhe për mos me ndojë asë një herë? Po, edhe sa është realisht motiv për një sportist. Në tregu si ke arritur dhe rejtë. Këto, po. Këto trofi, unë i kom arrit mësë shumë ti me gara ndërkomtare, përshkak se deri tash kom bovesh gara ndërkomtare. Unë, do më thune, kom prit këtë trofi, vesh për faktin të paracitjes edhe performancës të mirë që kom pasë në gara ndërkomtare, ku kjo shijet edhe me fitimin e normës olimpike. Këtë trofi, moj me thonë që është motiv për vitin që po vjen, jo vetëm për gara kombëtare, po edhe me dalë ma mirë edhe me pas performansë ma të mirë në gara ndërkombëtare. Njëjtë edhe për Drinin edhe për Arvin, sigurisht, sukseset që në fund vitit i merrni përmes shpërblimeve të ndryshme, jënë motiv, po jo obligojnë pak me tregu edhe ma te për vitin e arshëm, a? Drini? Po, ajo është një punë që dhe me thonë bëmë më nalë në akër, edhe për të kena vazhdu me fillu me fitu pak, dhe më thonë, gjithmonë me vazhdu, ma shumë, më të më ndalë kërë. Gjithmonë, senet e mira vinë me kohë, edhe ata që na shprecujem që këna e portë në paracitje ma të mirë, gjithdo vete e më mirë. Kiana dhe Drini vinë jashtë klubit Alpi, e kanë thyër dominimin e Alpit. Goti. E njësa kështu për ta nga zmuar pak Arbin, për ta shpërfetja dhe në fjallën, se jënë konkurent, po jënë edhe misë njërë. Jënë në aspektin sportiv okej me këtë pjesë. Fatë mjërësështu në më shumë i lundë për që kom ta shokë me vete, se përpora më karo me kom vizhë vetë, ta shë jëmë... Konkurenca bënë më të mirë. Normalisht, unë i shtyjë këta, këta më shtyjë mu, po dhe më thonë nuk jëmë vetë. A lejot më shtyjë, a lejot më shtyjë në sitari. Lejot më shtyjë, po... Moralisht. Moralisht. Orbi, një pyte që ja bëra pak më herët Drinit, pa mundësia ta shpër ta përfaqësuar Kosovën në lojrat olimpike, atë shtynë që, ndoshta pas 4 viteve, në Cortina, atje gjithqysh me sënu prezencën në Cortina. Ajo, do më thonë... E një edhe atë stekë, që në Cortina, po? Në Cortina, jem konë në kampionat botënorë si jetë, vitin e kalumë faktikisht, atë është presë që kam marrë pjesë, normat veç që i kam, po kam përmjësu shumë, po sënimet e mija jem e marrë pjesë në World Cup, do më thonë, jo në kampionat botënorë, po në World Cup. Kupën e botës. Kupën e botës që mbohën në për shtetet tjera që marrën vesh garus elitarë, në më thonë tëpë 100 që a botës marrën pjesë aty. E ato e në sënimet i mija këtu 10 vjetërshme, jo 4 vjetë. Dhe më thonë olimpiada po, po... Këto nuk janë në sënime a fatë shkurtra, nuk puna në... Zbëndryshe. Zbëndryshe. Agim, e pa me një atmosferë të mirë në hapjën e sezonës së ri, gëzoj fakti që ke borë, sepse sporti juaj varet jo vetëm nga ju teknikisht, po varet edhe nga bora. Një atmosfere mirë në Bog, që e pam në fundjavë, fatkeqësisht për shkak të minutazhes, kronikat e sportistit të vitit dhe hapjes së sezonit do t'i ndjekim nesër, për t'ju dhënë juve sonte pak më tepër hapsinë, po gjithsesi e pranishme Skitaria në këto ditë. Sa është rëndësishme me vazhduhet të grupmosh ati pam edhe 7 vjeqarët që defiluan atë? Kjo ka qenë gora por e Federatës Skitarisë Kosovës, kalendarin që kemi gjatë vitit, po për vitin e olimpik këna vit pak me zvuglu, dhe më thonë me gara se së mundesh më rritë. Në konë shumë nga rkumë, dhe më thonë rrëth pregaditjeve për olimpiadë, plus kampionatit botënorë. Ishte kupa e Rushdemës, ishte kryetarit për para ndjerit, te ka t'i rrështë e reja. Pas ta jo vend tjetër kemi me kalu në Brezovicë,
të kategoritë e vjetra. A ka filluar qendra skitore në Brezovicë? Sot ndiva që kanë çu skiliftin. Po e kem si opsion, nëse nuk mundem, kalojmë dragash. Në Brod. Qendra skitore. Në Brod, po që e pjesa. Aty e kemi që ato, atë rëvinë me smes, me ullëtu me stenon dhe në ullëtojmë për Pekin, Beijingët. E në avim qëto gora të njësit këthejmë, për gora tjera. Një dimër i gjatë. Nuk mundesh... Një dimër i gjatë në përmallin. Po, në jo vetë dimër, se kemi së druar në verës. Po, po, që na i kemë dhe me dhonë këta, po, për momentin, një në matë mirë Kosovë, po, federata vim këtë kohëm një posta dhe garus të ri. Po, do në grupë moshat ndryshme. Për fatë kena të mirë, një njerës gjënë të punu dhe jashtë të pregadite, dikush me sponsor, dikush vete, dikush me federatë, kër i kena kombet, për shumë federatë i pagunë të tribe, kombet. Shukur tash në Austri që i ka pagu, për shumë kompin, që i kanë qenë disa repstacionit tribe, i pagunë të këta, dhe me dhona të reforma tjetër, që ashtohet, kush që shumërin me sponsora. Po e pas këtë kohën, që në ratë të reja, si kur ato që i pave sot në boge, dhe me thonë, nuk mundi me egzistu. Se kua e shpetë, dhe me thonë, tash, gjithmonë i vimi posë gjeneratat rezervë, edhe mi mundësu njështë dhe sa ma shumë i skiju. Edhe më smiju qitë me tonë me posë milion njërë me morë pjesë nga ora, atërë e bënë selekcionimin. I marrin klubet, i marrin këta, dhe me tonë milion me posë pjesë marrë sa ma shumë. Po për fatë keshë viteve të fundit veçkanisë ka pak mëra numri. Sa ka traditë realisht Kosova për ta oshtru këtë sport e përmendit që duhet prej fëmi realisht me praktiku sportin e skitarisë, edhe sa më ndonë që po bëhet për rinin dhe për rinin tonë që është në fëmiri për të marrë me këtë sport? S'kimi, dikum për 1927, dhe tonë, po për fatë mirë në pej ka fillu, që një është për zdo, se po me arthonin. Edhe dhe me tonë tash ka vazhdu ko për kroj, po për momentin, ju në dëshkoqë ekonomikë, jo po shumë i shkrejtë. Si pajisjet, si hotelet, si rrugët, si bitat, pak u bo ma shtirë. Sa është pështire përbaluesh me duke marrë parasysh gjendjen ekonomike, ndërshtan dhe në tonë dhe fëmi që dojnë me u marrë me këtë sport? Ku dënë në mu përcaktu ti mu marrë me gora, me këtë, atër veç kalon, dhe me thonë, halua dhe ma shtrajt buhet. Dhvinë shumë, pa për kroje së mundesh. Normal, me institucione, me sponsora, që ishë vëzhe rasin këtë sponsorat, me Lkosa, me Svis, me Lakaluta, Piki, edhe ata mi fanëmin dhe rusë e kam përkroa, edhe ata e një pjesë e rezultateve këtëmve e thmive. Dhe me thonë, po ata dhe normal, federata, institucionit e këto, dhe me thonë, ata në mundi me e së përpora. Po individualisht të pak ma problem. Gjemë falëndirit shumë për prezencën e juj. Unë e di që me folë për skitarin nuk është asë njerë shumë, por gjithës si sot i sakrifikuan pak kronikat që do t'i ndjekim nesër nga ora 19 edhe të shpallës e sportistëve të vitit edhe garën e të rinjve, memorialin Hajrush Demaj. Ju falenderoj për gatishmërin. Nëse nuk takohemi deri në Pekin, shumë suksese atje dhe uroj që keni, ju do t'na bëni krenar prej momentit kur do t'defiloni në ceremoni edhe gjithë përkrajen edhe të medjave edhe popullit shoqërisë tonë do t'a keni. Faleminderit shumë Kiana, Drini, Arbi, shumë suksese. Na keni mbrapa në çdo lëvizje të mirë që do ta bëni për shtetin, për skitarin. Kiana, ne kemi marrë telefonin e afërs tek u lidhi direkt me Skype, më thënë që më pas të shpeshta. Veç me pyetjen, sa ke pas vështirë jo. Faleminderit shumë. Pyetje kur qysh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Okej, do të vazhdojmë tutje. Do të jemi vetëm me dy materiale të fundit, fillimisht me bodybuildingun, me laureatet e pastaj edhe me një material tjetër. Ushtrim bajraktari është shpallur bodybuilderi më i mirë i vitit 2021 në një ceremoni solemne Federata e Bodybuildingut dhe Fitnessit të Kosovës në pranitë të shumë personaliteteve nga Kosova, Shqipëria e Maqedonia e Veriut. I ndau çmimet vjetore për më të mirët në kategori të ndryshme. Ushtrim bajraktari, që për herë të dytë në karriere mori epitetin e nën kampionit të botës në bodybuilding, është prehur i kënaqur dhe i ka motivuar edhe bodybuilderët tjerë që të japin maksimumin në garat elite. Personalisht si sportist ndjenja e plotësuar. Gjithashtu nuk duhet të harrojmë edhe kontributin e kolegëve të mi, njerëzve të cilët ndoshta për momentin njerëz më dashur të mi sepse përmendin Bedrit Sahani, ti është garus në sportin e bodybuildingut, në të gjitha sportet është shumë e vështirë, sepse sportist, fjaleve sportist është një gjatë që mbarët në vete për gjithësit më dhaja.
gjatë gjithë kohës i kom ofër. Kështu që për mua familja e dytë është knasi që jam këtu para juve, jo si sportist i vitit. E tha me sinqeritetin më të madhin, sepse mendoj që të arriturat në sport nuk na bëjnë njerëzor. Mendoj që duhet të jemi njerëzor jashtë sportit. Rezultatet e arritura në sport janë pjesë e një arhive personale që ndoshta na bën na përmbush neve si individ, mirë, por nuk do të thotë që na jep një privilegj më të madh në shoqëni apo ku ta di dikun tjetër. Trofeji veçantë ju ndan dhe bodybuilderi tjetër Granit Kuleta, i cili po ashtu ka patur një vit fantastik edhe në garat ndërkombëtare. Trajneri më i mirë i vitit u shpallë Satlata, ndërsa fitetin e gjyqtarit më të mirë e fitoi Pashk Lasku. Çmimin e puntorit sportiv si vjet e mori Valon Nika. Në këtë ceremoni momente të veçanta ishin edhe ato kur u ndan mirënjohje për tri personalitete që e kishin ndëruar këtë aktivitet. Kampioni i Shqipërisë dhe mbarkombëtar Marin Meksi mori plaketë të veçantë për arritjet dhe promovimin e vlerave shqiptare përmes këtij sporti. 2021 ishte pjesë e vazhdimit të pandemisë dhe ishte një vit i mbrapsh, do me thoni nisur 2 vjet më përpara dhe me shpresën që çdo gjë do përfundoj. Por në këtë vit, do me thoni gjithmonë mbas shiu del dielli, i themi, dhe patëm sukses realisht, patëm sukses 2021 si për Shqipërinë dhe Kosovën. Pata fatin që të shpallëm kampion absolut në Shqipëri dhe më erdhi ftesa për të shkuar në Diamond Cup të Portugalisë, ku arritëm të dalë vendi 4 në overall dhe vendi parë në kategorinë Men's Classic Bodybuilding deri në 1/80. Kuptohet që ky trofej ishte jashtëzakonshëm për vendin tonë, nuk ishte ndodhur më parë, por ishte si një përtej pjesës profesionale, përtej pjesës së gjithë kontributit tim, gjithë mundit, gjithë luftës time, ishte si një titull për gjithë kombin shqiptar, për arsye sepse ishte një bashkëpunim i frytshëm i federatës tonë, i federatës së Kosovës, i federatës Maqedonisë së Veriut, të cilat u bën bashkë për të krijuar një lloj promovimi përpara se unë të shkoja. Dhe vajtja ime atje u prit me ovacion dhe juria pati vëmendje të veçantë për të parë performancën, ku pasaj ishte pjesa e sportive e cila vlerësohet në detaje të muskulimit dhe tjerë e tjerë. Kështu që ishte një vit vërtet shumë i suksesshëm. Bëhet fjalë gjithmonë që dhe fitoret e Kosovës janë po fitoret tona dhe fitoret tona janë fitoret e Kosovës, sepse jemi një komb. Është e vetmja gjë ku neve nuk na ndalë dot askush, bashkimi kombëtar në fushën e sportit, e kulturës, e artit apo dhe tregtisë dhe të gjitha shkëmbimet me njëri tjetrin. Njëja e veçantë, ju ndan dhe sekretari të përgjithshëm dhe një prej themeluesve të bodybuildingut në Shqipëri, Rando Kukeli. Ka qenë viti i suksesshëm, sidomos për Kosovën 2021, po edhe Shqipëria. E rëndësishme është që nuk ndalëm. Sportistët nga vakumi i madh ka një dëshirë të jashtëzakonshme dhe kjo, sidomos, jo është do e keqe, vjen për keq. Po ka marrë, e kanë kuptuar dhe vetë sportistët se sa rëndësishme është jeta, sukseset, aktivitetet. Dhe mendoj që 2022 do jetë një bum i sukseseve nga të gjitha anët, nga të gjitha drejtimet. Mes emocionesh, mirënjohjen për vepër jetësore pranoi edhe ish presidenti i Federatës Bodybuildingut dhe Fitnessit të Kosovës Bedrica Ani, i cili ishte bashkëthemeluas i Federatës së Bodybuildingut në Kosovë dhe asaj në Shqipëri. Pikërisht ishte emocioni shumë fisht, pasi që ëndër e çdo sportisti është që në fund të karrierës të shpërblet me këtë mirënjohje të karrierës dhe sublimim i gjithë asaj që gjatë karrierës ime 24 vjeçare tani më sonte ishte një kurzim i gjitha angazhimeve, përkushtimeve të mia njëherë si sportist, mandej si punëtor tekniko-sportiv, si trajner, selektor, por edhe si kryetar i Federatës së Bodybuildingut të Kosovës për 12 vite në Kosovë, njëkohësisht pata nderin që në ato kushte shumë të vështira në Shqipëri, për herë të parë të themelojmë Federatën e Bodybuildingut, ku siç ishte edhe këtu prezent sonte zoti Rando Kukeli, me një angazhim dhe përkushtim të jashtëzakonshëm bëm që edhe Shqipëria për herë të parë pas periudhës postkomuniste të hapën dyert për Shqipërinë dhe sinqerisht sonte për mua është një emocion jashtëzakonisht i veçantë. Vitin 2021 vlerësoi me nota të larta presidenti i Federatës së Bodybuildingut dhe Fitnessit të Kosovës së Satlata, ndërsa ai synon ngritje të standardit në vitin që sapo kemi hyrë.
edhe pse me pandemin, problemet e pandemis dhe situata a levizis kogja fështirë për me qenë pjesë çdo gare në arenën ndërkombëtare. Mendoj që me kaq garus, me kaq kapacitet, pra një numër i vogël i garus, vjen rezultatet që zakonisht larta, pra atë cili u mbyll ky vit me titullin nën kampion bote, i cili ishte kushtrim baraktari. Dhe ashtu si shkërkova edhe nga vetë kushtrimi, pra si sportist që kjo është radha dytë si ka titullin nën kampion bote, mendoj që është mjaft ky titull i dytë dhe i ka ardhur radha e parë, kështu që jo vetëm nga kushtrimi, po presim edhe nga garus tjerë, cilë dhe tjenë pjesë e kampionateve viti 2022 cilat në presi në kampionatet botënore evropiane dhe ato balkanike, po edhe të vendit. Me këtë aktivitet, u mbyll kalendari i ngjarjeve të bodybuildingut kosovar për vitin 2021. Miqdashur, kemi ardhur kështu krejt në fund të edicionit të parë të ASIT për këtë vit. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe që qëndruat me ne deri në këto orë. Derisa krejt për fund, si çdo herë, këtë emision e mbylli me rubrikën pa koment. Faleminderit për vëmendjen tuaj, na shkruani në sporti@rdklive.com. Pas një takimi maratonik sonte, vazhdoni të jeni me programet e televizionit publik të Kosovës. Deri në takimet e radhës, mirëmbrëmje.